Përshëndetje shikues të nderuar, do të jemi së bashku në këtë hapësirë informative në Euronews Albania këtë të diel për të njohur ngjarjet më kryesore të orëve të fundit në vend, por edhe në vende të tjera, në fakt ku Londra është ndalesa e radhës për kryeministrin Edi Rama, ku pritet nga momenti në moment të nisë takimin me shqiptarët e diasporës atje. Ndërkohë jashtë ambientit ku pritet të nisë takimi dhe fjalë zotit Ramës, në këto momente po zhvillohet një proteste shqiptarëve që jetojnë atje dhe jo vetëm. Në këto momente do të kemi një diskutim me persona të ndryshëm që ndodhin dhe në Britaninë e madhe, ndërkohë që janë pjesë të diasporës për Shqipërinë e Lirë. Në këtë moment kam Haris Vonglin, pjesë televizijës Diaspora për Shqipërinë e Lirë, një herësh edhe pedagoge në Londër. Faleminderit që na bashkohesh. Faleminderit shumë. Mirëdita. Gëzojmë që ju shoh televizion pavarësisht se virtualisht. Faleminderit. Ndërkohë Haris, më ke dhënë fjalën që ditën e sotme do të kemi disa lidhje së bashku për të analizuar çfarë po ndodh në Londër, në një kohë që pritet që kryeministri Edi Rama të mbajë fjalën e tij, por vetëm para pak minutash me kolegen Greta Topiana janë pasqyruar të gjithë lëvizjet që po ndodhin atje dhe protestat që sapo kanë nisur. Ke një koment të si fillim se çfarë po ndodh? Janë bërë bashk, cili është motivi i kësaj proteste? E para kam ndjekur live protestën e shqiptarëve që ndodhen jashtë venues, pra vendit ku do të mbahet takimi. Dhe të them të vërtetën, të jem e sinqert, mua më gëzon gjithmonë çdo zë që është vokal, çdo zë që është opozitar, çdo zë që tenton me gjithçka të thotë vërtetën dhe në fakt do doja që jashtë janë qindra, po do doja që jashtë ishin më shumë shqiptar se që janë brenda, pavarësisht faktit se kryeministri i Shqipërisë ka ardhur me një delegacion shumë të gjerë. Dhe dihet, flitet që salla ka kushtuar mijëra pound dhe kjo organizim kushton mijëra pound dhe të gjithë këta njerëz. Pikpyetja e madhe është me çfarë fondesh kanë ardhur këta, si e kanë mbështetur shëndrimin e tyre në Londër dhe dua të them në përgjithësi që më gëzon fakti që shqiptarët mbledhen jashtë për të protestuar sepse shumë pak njerëz sot thonë vërtetën për kushte të ndryshme. Mbi gjitha për kushtet ekonomike ku ndodhen. Dihet që realiteti në Shqipëri, demokracia në Shqipëri është shumë e brisht dhe ka jashtëzakonisht probleme të mëdha, flitet për blerje vote, shantazhim i votuesve, kontroll i fortë i administratës lokale, qendrore dhe asaj të bashkive. Pra, dhe dihet që në përgjithësi pushteti, si legjislativ, si ekzekutiv, ka një kontroll të jashtëzakonshëm nga Rama dhe nga qeveria e tij. Dhe gjithashtu dihet që këto vite, sidomos në 12 vitet e fundit, ka nikur jashtëzakonisht shumë shqiptar nga vendi. Dhe pyetja më e madhe, që ta mbyll edhe analizën si përgjigjet pyetjes tuaj, është si ka guximin kryetari i shtetit të vijë të kërkojë votën në një Britani e cila është bërë e famshme për shqiptarët e ardhur ilegal pikërisht gjatë qeverisjes së tij dhe të gjithë shqiptarët që ishin jashtë venues duke protestuar, të gjithë këtë thanë. Si mund të vi këtu kur ne këtu kemi ardhur me kamiona, ne këtu kemi ardhur me gomone, kanali i Lamashit përpara është bërë shumë i famshëm në ardhin e këtyre shqiptarve të rinjve, në mas të rinjve në Londër, ku dhe vitin e kaluar, Rama për e të parë bëri takimin në kryeministrin Rishi Sunak, në zyrën e ti, nuk ishte ndodhur kjo përpara me një lider shqiptar, ai sigurisht e shiti me propagandën e ti si një takim i rëndësishëm për të vendosur rregullat, sigurisht u vendosë rregullat për emigrantët ilegal, por kryefjala atij takimi ishte mbi problemin e theksuar që ishte krijuar nga emigrantët ilegal të ardhur nga Shqipëria me gomone. Dhe si vjen, do më thënë, unë jam emocionuar për faktin sepse të gjithë të rinë si puna ime, në diaspor, kanë lënë prindrit e tyre. Pra ata pensionistët për të cilët po flitet, ata pensionistët që nuk kanë mundësi të paguajnë faturat, nuk kanë mundësi të blejnë ilaçet, nuk kanë mundësi të kalojnë dhe një javë me atë pensionari, mbështeten pikërisht nga ne. Kështu që unë jam shumë e lumtur që shoh shqiptarë që të dalin dhe të thonë vërtetën. Ne ditën e sotme do të bëjmë edhe një analizë si lektore që je për fjalën e Ramës dhe gjithë problematikat që hasen qytetarët shqiptarë që jetojnë në diaspor dhe kryesisht në Mbretërinë e Bashkuar. Në këtë moment do të lë dhe do të rilidhemi sërish vetëm pas pak komentesh. Faleminderit. Ndërkohë që presim që kryeministri Edi Rama të bëhet pjesë në këtë ambient për të mbajtur fjalën e tij dhe takimin me diasporën në Londër, në studio kam Etienne Xhafaj, deputet Partisë Socialiste. Faleminderit që na bashkohesh. Faleminderit juve për ftesë.
Si fillim me gjënë se ditën e sotme do t'ja kushtojmë të gjithë fjallës së Ramës, si do t'jetë fjalla e ti, çfarë pritet të ndodhë atje dhe protestës që po bën opozita dhe diaspora atje. Dua të di nëse keni një koment sa i përket këti takimi të pest të Partisë Socialiste dhe vetë Ramës me diasporën që jetojnë në mbar botë. Nuk e di llojin e komentit që ju prisni, por unë mendoj që në fakt është ndoshta pak e vonuar nga drejtues të shtetit shqiptar që të bëjnë takime të tilla. Sot Shqipëria është një realitet tërësisht ndryshe edhe nga ai, besoj unë, nga ai për cilin foli para folse, duke qenë që unë jam një njerëz i cili është larguar nga Shqipëria në fundin e viteve 90 për të kthyer pastaj në vitin 2004-2005 në Shqipëri dhe mendoj që diferenca, besoj që edhe ju e gjykoni, nga sa Shqipëria me Shqipërinë me cilën ne jetojmë sot është nata me ditën. Dhe patjetër që ne sot ka ardhur koha që së pari të ndahemi nga stereotipet që të huajt kanë vendosur nga ne, dhe së dyti sigurisht të tregojmë të fytyrën tjetër të Shqipërisë, fytyrën e njerëzve të cilët e kanë provuar fatin e tyre jashtë, janë kthyer të vendosur për të provuar të ndryshojnë këtë vend dhe kanë arritur. Pastaj është çështje diskutimesh nëse kanë pasur sukses apo jo. Së dyti sigurisht që është domosdoshme që drejtuesi i shtetit shqiptar, kryeministri i Shqipërisë që është i zgjedhur prej 3 herësh në zgjedhjet përgjithshme për drejtuar shtetin shqiptar, të komunikojë edhe me diasporën që luajnë një rol jashtëzakonisht shumë të rëndësishëm, jo vetëm prej remitancave. Diaspora për Shqipërinë ka luajtur gjithmonë një rol shumë të rëndësishëm, që nga periudha para rilindasve dhe deri tek rilindasi dhe pastaj tek ndryshimet e ndryshme që kanë ndodhur në Shqipëri, qoftë në arenën politike, por veçanërisht në atë sociale. Dhe besoj që do të ishte një humbje shumë e madhe për gjithë shqiptarët sikur ne të fokusohemi gjithmonë tek shembujt negativ. Se fatkeqësisht ne nuk duhet të vazhdojmë dhe të ushqejmë të stereotipin që ku bëhemi të famshëm vetëm për lajmet e këqija. Duhet të ushqejmë dhe atë të sukseseve dhe të gjërave që shqiptarët kanë arritur. Dhe për shumë çka nga çfarë tha parafolsja, unë nuk bie dakord, sepse kemi një problem në komunikim, në thelb të kësaj. Themi dihet, themi të gjithë, themi çfarë do lloj përgjithësimi kur na duhet të provojmë një fakt apo një pikëvështrim apo opinion që është shumë specifik. Në fakt nuk dihet, nuk janë të gjithë dhe duhet fillojmë të pyesim kush janë bazat mbi atë që besojmë. Se nuk mund të themi dihet se, dihet që. Unë nuk besoj të kjo. Së dyti, në këtë drejtim, mendoj gjithashtu që ka vend për shumë përmirësime në Shqipëri. Asnjëri nga ne nuk ka thënë asnjë moment. Sektor? Në të gjitha sektorët, nëse nuk do të ishte kështu, nuk do të kishte nevojë për ndryshime, atëherë ti lëm të gjitha. Por nëse themi flitet dhe flasim vetë, duhet pranojmë në fakt dhe duhet marrim pronësim mbi atë që po themi. Dhe unë nuk mund të them flitet se opozita kështu apo flitet se majoranca kështu. Shqiptarët që janë aty për të protestuar janë tërësisht në të drejtën e tyre. Opozita sigurisht ka vende të tjera. Unë mendoj që jashtë Shqipërisë ne duhet të tregojmë atë të cilën përfaqësojmë dhe ne jemi një popull i bashkëtesës feve, jemi një popull që ka hapur dyert ndaj të gjithë të huajve dhe jemi një popull që duhet të pranojë që me gjithë diferencat që kemi mes njëri tjetrit, kemi shumë çka që na bashkon. Nuk duhet të presim për fatkeqësi si ajo javës që shkoi apo të merre që të bëhemi bashkë dhe të diskutojmë çështje që janë vërtet të rëndësishme. Ama duhet të kuptojmë që nëse flasim për përgjithësime dhe nëse flasim për personalizime apo depersonalizime të çështjeve, nuk jemi duke fol për çështje. Duhet të ulemi dhe të flasim për çështje. Ato që dihen në fillim të bisedës që është një moment apo një vendim i vënuar nga ana e Partisë Socialiste dhe vetë Ramës, takimi me diasporën atje. Mos ndoshta është një strategji e mirë menduar nga pala e majorancës në një moment që jemi pranë zgjedhjeve dhe kemi de facto edhe votën e diasporës që për herë të parë do të implementohet apo pilotohet një gjë e tillë. Dhe fokusi i Ramës përveç diasporës e lidhim edhe me çështjen e pensionistëve. Pra, dy target grupe që me sa duket Rama i ka shenjestruar për t'i afruar. Është kjo një strategji e mirë menduar nga Rama për ta bërë në këtë moment të 4 muaj, 5 muaj para zgjedhjeve? Ne jetojmë në një glob botror ku çdo komunikim ndodh në kohë reale. Dhe nuk është shenjestrim vetëm nga ana e Partisë Socialiste. Është e njëjta gjë që ndodh edhe me protestën aty, ku persona nga opozita, cilët në 15 vite kanë qeverisur këtë vend, nuk kanë marrë kur as më të voglën qëllim apo edhe iniciativë për të ndryshuar atë që ka qenë sistemi pensioneve dhe që është rënuar me duart e tyre,
dhe që sot flasin dhe thonë do i dyfishojmë, trefishojmë pensionet, apo thurin këto shifrat në ajër, se në letër nuk mund të jenë, se në fund ditës çdo gjë vjen me një llogari, që do ta shohim dhe në javën që vijon, sepse do të sjellin propozimet e tyre për ndryshimin e buxhetit të vitit 2025. Nuk janë propozime me këmbë në tokë? Po, gjëja e parë që duhet të bësh kur bën një propozim me këmbë në tokë është thuash nga vim parat. Dhe populizmi për mua është gjëja më e gabuar si mënyrë për të formësuar apo formuluar ato që janë qëllimet e tua sa i përket financave publike. Strategji e gabuar nga ana e Partisë Demokratike. Unë mendoj që si çdo opozit do thotë që duhet shpenzuar këtu apo aty, do kaloj në populizëm për të folur pastaj për projektet që kanë qef apo nuk kanë qef, por mendoj që ekskluziviteti i shpenzimit të parave publike jepet me vot në zgjedhjet e përgjithshme dhe e kemi marrë si majorancë. Së dyti mbi atë që thotë. Kjo është e gabuar që thoni ju për shkak apo për kontingentin e njerëzve që njeh ekonominë, ndërkohë për popullin e thjeshtë që nuk e njeh së brendshmi në shifra, në GDP apo në mund të themi në taktika të detajuara, edhe e mendon si të mirëqen këtë projekt. Jam dakord, por problemi, shikoni ku është problemi. Problemi është që nëse ne bazohemi mbi i vëmë këmbët me një tokë që nuk është e qëndrueshme, apo bazohemi mbi fakte të rreme, të manipuluara, apo fare nuk marrim parasysh të tashmen dhe të shkuarën, sigurisht do bëjmë gabime për të ardhmen. Buxheti i shtetit, ashtu siç edhe sistemi pensione, kanë një historik. Ne tek e sotshmja jemi këtu sepse kemi ardhur nga e djeshme dhe përgatitemi për të nesërmen. Buxheti i shtetit sigurisht në vitin 2013 ka pasur probleme të theksuara, skema e pensioneve gjithashtu është bërë, janë dashur 4 vite që të kishim një konsolidim financave publike, është bërë një ligj i ri organik për buxhetin e shtetit që të mos krijonim detyrime të pashlyera me kontrata pasaj që fshiheshin apo arkivoheshin në rafte, por që të jenë gjithmonë nëse janë të pashlyera korrente, pra mbi investime publike që janë duke u zhvilluar, por kurse si të ndodhte siç e gjetëm në buxhetin e shtetit, kur ishin 160.000 persona me aftësi ndryshe atë kufizuara, të cilët nuk kishin 6 muaj që nuk e merrnin pagesën, apo familjet në ndihmë ekonomike, zonja, gra, krye familjare që kishin më shumë se 3 muaj që nuk e merrnin ndihmën ekonomike. Dhe për këtë janë ndryshuar një sër masash. Të marrë sot një fotografi të realitetit këtu dhe ta vësh dhe ta krahasosh me një fotografi të realitetit të Londrës sot, le të themi, gjasat janë që në varësi të pikë vështrimit apo të çfarë mendojmë ne për situatën, do të tregojmë njërin krah shumë më të mirë dhe tjetrin krah shumë më keq nga sa është realiteti. E gjithë gjëja që po them është duhet të vimë në një normë reale të asaj që është ky moment. Dhe nuk po them që as unë, as Partia Socialiste e ka ekskluzivitetin e saj. Ama ne përpiqemi të kuptojmë nga kemi ardhur dhe çfarë mund të bëjmë më të mirën tonë. Ka përmjaftuar Partia Socialiste të paktën në këtë drejtim? Unë besoj që Partia Socialiste ka bërë shumë çka. Nuk mendoj që një fuqi politike mund të jetë vetë kënaqur dhe të ketë thënë dhe të thotë në çfarë do lloj momenti që ne kemi bërë më shumë se maksimumin. Besoj që Edi Rama si kryeministër i shqiptarëve arrin ta pranoi që këtë ambicien për të bërë gjithmonë më shumë. Dhe sigurisht që në perspektivë kohore, edhe unë, edhe ju, edhe të gjithë mund të shikojmë dhe gjëra që duheshin apo mund t'i kishim bërë ndryshe dhe do kishim pasur një efekt më të mirë. Por unë besoj që Partia Socialiste në 11 vite qeverisje të Shqipërisë ka bërë më të mirën për ato momente në të cilat jemi gjendur. Gabime se shumë ka bërë? Pa tjetër që ka bërë gabime. Edhe faje mund të themi, por nuk besoj që në asnjë moment ka qenë një qëllim i kryesisë partisë, pjesë e cilës unë kam qenë për 3 vite, për të bërë një faj duke qenë tërësisht të vetëdijshëm për impaktin apo efektet që ai do të kishte mbi të ardhurat publike, mbi mirëqenien e qytetarëve. Edhe një herë, në asnjë moment nuk kemi thënë që jemi perfekt. Por ama ne jemi një grup individësh me një jo vetëm koshencë apo ambicie politike, por dhe me një koshencë mbi atë që është realiteti i çka duam të arrijmë dhe i realitetit që kemi që na vjen nga dje, i trashëgimisë sonë. Dhe një pjesë e rëndësishme e saj është edhe vetgjyqësia që ne i bëjmë njëri tjetrit në çdo moment. Një nga cilat është edhe arsye protestave. Pse nuk është më shumë, pse nuk është më pak, nuk ka vetëm arsye qëllimi apo vullneti. Ka dhe arsye situate. Zakonisht kur është e vështirë të vish në pushtet kur je në opozitë, pasi merret mandati i parë, besoj dhe i dytë është i vështirë, i tretë është një rrugë e shtruar që ka vetëm disa detaje, ndërkohë me sa duket nga analiza që bën në studiot televizive dhe jo vetëm, po mendohet, po spekulohet që marrja një mandati të katërt nga Partia Socialiste dhe vetë Zoti Rama është e vështirë për shkak edhe të rezultateve të censit, të pakënaqësisë, sektorit jetik që ka problematika dhe mund të diskutojmë çdo ditë.
Por, ajo që po vjet re është fakti se diasporën po e sheh si një target për t'ia dhënë votën, për të qenë më pranë atyre në një kohë që ky mandat i katërt është super i nevojshëm për Ramën, por edhe i trëmbet nëse nuk mund ta marr. Sa qëndron kjo analizë që bëhet? Të thuash super i nevojshëm, duhet shpjeguar pse. Unë nuk mendoj që është super i nevojshëm. Nuk do lufton tash shumë zoti Rama për ta marrë këtë mandat nëse zot ta kritet nevojshëm. Po të shikoni në të gjitha rastet, në të katër fushatat e fundit për zgjedhjet e përgjithshme dhe këtu po përfshi edhe ato 2009-s, përpjekja ka qenë dhe duhet vazhdojë të jetë maksimale. Sepse Partia Socialiste, duke qenë fuqia më e madhe politike në Shqipëri, përfaqëson numrin më të lartë të shqiptarëve dhe dëshirën e tyre për ndryshime në një drejtim apo në një tjetër. Dhe në këtë drejtim besoj që edhe mandati i katërt do të jetë për të çimentuar arritjet e deritanishme, por veçanërisht atë që është vizioni 2030-s, pra për të vendosur në një hulli dhe për t'i arritur objektivat që ne kemi në drejtim të integrimit evropian të vendit, përgatitjen dhe hapjen e të gjitha kapitujve të negociatave deri në gjysmën e vitit 2025 dhe pastaj avancimin e tyre, duke shtuar këtu monitorimin i gjithë procesit që bazohet mbi meritat apo mbi arritjet e reformave institucionale që bën qeveria, pra duke i marrë parasysh të gjitha këto për ta çuar në këtë drejtim dhe për të evituar ato që kanë ndodhur shpesh herë dhe rëndom në historinë e Shqipërisë, ku kemi kthesa mbrapa ndryshime të cilat radikalisht nuk duket në atë moment sikur po ndryshojnë atë që ka qenë rrugët e mion evropian. Por nëse ne shohim tani në le të themi në kohë, nga pasqyra e kohës, shohim që në shumë momente kanë qenë momente mundësish, të cilat nuk janë rrokur si pasoj e konfliktit të brëndshëm. Doja të thoja dhe një gjë që më shpëtoj që parë, në lidhje me shqiptarët që janë lërguar sidomos këto vitet e fundit. Nuk është e vërtet kjo. Dhe nuk është e vërtet, sepse ne mbajmë mend fillim. Censi këtë? Censi tregoi personat që ishin prezant, dhe pa tjetër që është një cens që ka të dhëna shumë shqetësuese. Por ama ne mbajmë mend shumë mirë edhe unë edhe ju, fillim vitet 90, apo dhe periudhën kur jam larguar unë, në fund viteve 90, valet e migracionit në ato. Po, lidhe në ko dhe në momente të ndryshme historike për vendin tonë. Pa tjetër, në momente... Gjimi komuniste dhe dëshira për të parë tokën tjetër që kanë gjitur jo, për të vendeve të tjera të Bashkimit Evropian dhe jo vetëm, në kohë që tani lirinë e kemi. Dëgjoni, fillim vitet 90 nuk largua njëri se donë të shikonte një vend tjetër. Janë larguar për arsye që ishin ekonomike mbi të gjitha. Dhe gjithmonë ka pasur largime për arsye ekonomike apo të mungesës stabilitetit në Shqipëri. Dhe me hapjen, ky nuk është vetëm një problem i Shqipërisë, me hapjen e kufive, me mundësinë për të udhëtuar patjetër. Këto kanë ardhur edhe si pasojë e forcimit të shtetit shqiptar. Dhe po flas shtet, pa i vënë ngjyra. Por nga ana tjetër, kjo është një sfidë që kanë të gjitha vendet, që kanë një migracion konstant të njerëzve nga jugu në veri dhe nga lindja në perëndim. Edhe sepse ka një nevojë shumë më të madhe se çka pasur ndonjëherë në historinë e njerëzimit për krah pune në perëndim. Në Angli janë 1 milion e gjysmë vende, po duke qenë që un kam edhe background ekonomik, kam gjithmonë tendencën të kuptoj nëse lëvizjet demografike ndodhin si pasojë e problemeve lokale dhe në këtë rast kemi të gjithë migracionin nga Afrika e Veriut apo nga lindja e mesme si pasojë e konflikteve aty, apo mungesa e stabilitetit ekonomik. Po, kemi një vend që aspirojmë që të antarësohemi, të integrojmë. Patjetër që aspirojmë. Por po të shikojmë dy vende. Automatikisht ndajmi nga vendet e tjera që janë vendet e treta. Po të shikojmë edhe vende që kanë qenë në valin e fundit të antarësimeve të Bashkimit Evropian, Bullgaria, Rumania apo akoma më afër, Kroacia. Edhe ato përballen me të njëjtën sfidë. Jo sepse atje është e zezë çdo gjë siç duam ta lyejmë çdo gjë këtu. Por sepse njerëzit kanë tendencën tani që kanë mundësinë të kenë komoditetin e vendeve që kanë 200 apo 300 vite që paguajnë taksa dhe investojnë për të krijuar jo vetëm infrastrukturën institucionale dhe politike dhe shtetërore, por edhe atë fizike. Dhe jetojnë patjetër që Berlini dhe Tirana janë të pakrahasueshëm njëri me tjetrin si pasojë e historikut dhe si pasojë e zhvillimit. Patjetër dhe të thuash sot që po ikin shqiptarët se është shumë e vështirë, sepse për të njëjtën arsye ikin edhe estonezët dhe vënë në Finland. Nuk është se vënë në vende të cilat fqinjen në Lituani le të themi apo në Letoni që janë pak më të zhvilluar për një mundësi. E njëjta gjë ndodh me shqiptarët dhe me gjithë Ballkanasin. Nuk shkojnë në vende të Ballkanit që janë më të zhvilluar, po shkojnë në Gjermani ku ka 1 milion e gjysmë vende pune bosh,
apo në Angli, apo në Francë, sepse duan standardin ati vëndi. Ne duhet sigurisht të investohemi për të krijuar më shumë mundësi këtu, për të mbajtur këtu, dhe duhet të hapim akoma më shumë dyer me potencial zhvillimi se që ofrojnë këto vënde. Por kjo është një sfidë e të gjitha qeverive, pavarësisht kafeve dhe ideologjive politike. Qëndrojmë edhe pak momente sa i përket diasporës dhe takimi që do të ndodhë ditën e sot me kupitet në pak minuta fjala e kryeministrit Rama. Ai tremet Partia Socialiste votës së diasporës në një kohë që me çdo fjalim që ka mbajtur Rama në diasporë, ka parë edhe këtë pasqyrën tjetër që ka shqiptar me një vedije më të lartë që protestojnë në formën e tyre, me idejët e tyre, ama protestojnë. I trembet vërtet votës së diasporës? Nuk besoj që flitet për frikë. Unë mendoj që kryeministri dhe kryetari i Partisë Socialiste po shkon për të komunikuar në një suaz tërësisht të paprecedent sa i përket imazhit të Shqipërisë, që është automatikisht dhe imazhi i shqiptarëve, sepse emri i vendit lidhet me Kosovën, ndryshe nga Kosova apo vendet e tjera, të cilët nuk e kanë këtë, le të themi, ekskluzivitet, Shqipëria e ka. Dhe në një moment që Shqipëria ka qenë tani më prej dy dekadash një faktor stabiliteti në rajon. Por ama këto vitet e fundit ka pasur presidencën e OSBE-s, ka pasur një mbajtje për dy vite të pozicionit Këshillit të Sigurimit shumë të suksesshëm. Ka një imazh që është përbashkues në politikën ndërkombëtare dhe nuk fokusohet vetëm te konfliktet. Ne kemi sigurisht një hubris mbetje nga politika e shkuar, e cila thot me do e mos që nëse jemi kundërshtar politik duhet jemi edhe armiq dhe nuk duhet të ekzistojë njëra palë apo tjetra. Por besoj që ai që ka qenë roli i Shqipërisë në politikën e jashtme, ka qenë gjithmonë një rol të përbashkoj edhe vende, si Kosova me Serbinë, apo Maqedonia e Veriut me fqinjë të tjerë të Ballkanit. Kosova me Serbinë, pastaj ha diskutim tjetër për shkak të raportit të tij me Putin. Por ama, kjo nuk ndryshon faktin që duhen ulur në tavolinë dhe diskutuar diferencat, dhe jo të sulmohen me njëri tjetrin nga larg. Se janë gjasat që të ulen në tavolinë, tryezën e diskutimit. Do të besoj që do të vijojnë të ulen shumë shpejt, dhe mendoj që administrata e re Trump do të ketë, siç e ka patur, do ta ketë përsëri një kryefjalë të situatës dhe të zgjidhjeve të tyre më sa i përket politikës së jashtme në Ballkan, sepse është një domosdoshmëri që këto konflikte mos vijojnë dhe të zgjaten si konflikte, le të themi, jo më aq të ngrohta, sepse ka një potencial për inflamacione në Ballkan dhe kudo, dhe në disa zona tjera, pra rajone gjeografike të botës, të cilat nuk duhet të evitohen. Mendoj që dialogu vijon të mbetet mënyra më e mirë. Ndërkohë, sa i përket fjalës së zotit Rama që pritet të mbahet, pak a shumë është një, mund të themi, një parapërgatitje se si do të ndodhë. Ne kemi një pasqyrë duke parë New Yorkun, Selanikun, Athinën, Milanon, dhe gjithmonë shkon dhe prek ndjenjat patriotike të qytetarëve që jetojnë atje, të diasporës atje, flamurin kuqezi, dhe notat patriotike duke prekur edhe pjesën e rilindjes, e ka një strategji të mirëmenduar Rama për t'i ofruar diasporën pranë vetes. Mendon se do bëjë të njëjtën gjë në Londër në këtë takim që është anulluar dyherë dhe do të ketë të njëjtën strategji me Londër? Besoj që është një pjesë e retorikës, por dhe e fabulës që vetë kryeministri, si dikush i cili është larguar për një numër të caktuar vitesh nga Shqipëria dhe është kthyer për të tentuar të bëjë atë që ka qenë roli i tij dhe pastaj që është zhvilluar me kalimin e viteve, mund ta jap, se pa tjetër që të gjithë ne që jemi larguar një moment, pavarësisht se unë jam larguar 16 vjeç nga Shqipëria dhe ai një moshë më të madhe. Po kemi parë dhe shohim ende sot. Ka shumë shembuj suksesi. Në qovë se ne vazhdojmë dhe flasim vetëm për qijat, nuk ka asë një shoqëri, asë një grup miqësor, asë një familje që funksionon në këtë mënyrë që në pretendojmë të funksionoj politika, duke folur vetëm për defekte dhe kritikat e njëri tjetë. Dhe pikërisht për atë mendoj që është shumë i rëndësishëm ky lloj mesazhi, i cili flet drejt për drejt me përfaqësues të diasporës, por në një farë mënyrë është dhe një shtrirje dore drejt tyre që të vinë dhe të japin një kontribut akoma dhe më të madh në zhvillimin e Shqipërisë, qoftë nga ana ekonomike, qoftë dhe nga ana shoqërore, sepse nuk ka frikë tek vota e diasporës. Prandaj u thash, përkundrazi është një sfidë që të futemi tek hullia e debatit mbi alternativat dhe zgjidhjet, dhe jo vetëm të tregojmë gjëra me gisht. Dhe me që po flasim për Anglinë në mënyrë specifike, vendin i cili në historinë e botës ekonomike dhe këtë kohëve të fundit mbahet mend dhe vijon të citohet si ai e cili e ka filluar aplikimin e PPP-ve,
mbase duhet fillojmë të shikojmë çik edhe rrethanat e gjërave të cilat ne janë antemojmë dhe janë ka një kontekst tërësisht negativ kur flasin në Shqipëri sepse duhen sharë sa dalin përballë, ndërkohë që ka vende të tjera të cilat vazhdojnë t'i aplikojnë dhe përkundrazi vazhdojnë edhe t'i promovojnë si një model zhvillimi ekonomik. Po për të kthyer tek pjesa e mesazhit që mbaj mend un 3 muajt e para të qeverisjes së mandatit të parë, pra nga 9 shtatori 2013-s deri në fund atij viti, krahas diskutimeve për zgjidhjet dhe ku do gjeheshin fondet publike për të financuar borxhin dhe për të financuar gjithë detyrimet e pashlyera që kemi patur, ka qenë edhe një pyetje që kemi diskutuar më gjerësisht, që ndoshta është deri diku edhe filozofike, por që na ka bërë shumë të pendojmë, që është pyetja çfarë do të thonë ti e shqiptar? Kush janë këto pikat e përbashkëta që na unifikojnë? Kudo në botë. Ne jemi për të diskutuar në sensin është momenti për ta diskutuar në një kohë që jemi para zgjedhjeve. Unë mendoj që është momenti për ta diskutuar gjithmonë, sepse vetë për kufizimi, edhe për ju, edhe për mua, si politikan, si prind, si antar i shoqërisë, gjithmonë ka një dilemë të çfarë përfaqësoj. Në mënyrë që të kuptosh defektet dhe të sjellësh më të mirën përpara. Mendoj që e njëjta gjë është edhe më e vërtet në mos më shumë e vërtet për kombet dhe vendet, sepse ne e kemi shumë të thjesht të imagjinojmë veten në lidhje me të tjerët. Edhe vetë rënja dhe hedhja poshtë e sistemit komunist nisi me një leitmotiv të tillë, ta bëjmë Shqipërinë si dhe pastaj Europa, Amerika. Po në fakt në thelb të kësaj është duhet kuptojmë veten për ta bërë ashtu. Me defektet dhe me sigurisht me ato që janë avantazhet tona, jo duke evituar. Sa vështirë është dije që më artikulon. Unë nuk besoj që do ketë, besoj që është një nga ato procese të cilat vazhdojnë siç vetë për kufizimi dhe vetë për caktimi çdo njeriu vazhdon gjatë gjithë jetës. Por mendoj që nëse arrim të kuptojmë ato gjëra që i ndajmë dhe i kemi të përbashkëta dhe jo vetëm ato që na ndajnë nga e përbashkëta, do ta kemi më të thjeshtë të gjë. Por që është proces i vështirë. Patjetër se për ndryshe nuk do kishte nevojë të punojë gjatë gjithë kohës. Jemi pak muaj para zgjedhjeve zoti Xhafaj, ndërkohë strukturat e Partisë Socialiste, me sa duket që në mbledhjen e asamblesë që u caktuan dhe emrat e rinj, i kanë dhënë zyrtarisht motorët e fushatës në rang kombëtar. A janë gati sot strukturat për këtë zgjedhje në një kohë që ka patur dhe takim të partive me edhe me presidentin për të caktuar një datë konkrete për zgjedhjet parlamentare që vijnë? Unë mendoj që ky ka qenë një proces cilin ne kemi vijuar që nga fillimi i shtatorit vitit 2021 edhe më përpara. Partia Socialiste gjithmonë i ka përdorur vitet që nuk kanë qenë vite elektorale, po. Je sërish tek retorika që sapo fiton një palë zgjedhje Partia Socialiste nis fushatën për 4 vjeçarin e tij. Jo, unë nuk kam qenë ndonjëherë tek kjo retorik, kjo është retorik analistësh. Ajo që është thënë që në fillim të shtatorit të 2021-shit është që do të kishim një fushatë komunikimi. Sepse duhet i kuptojmë mirë problemet nëse duhet i zgjidhim ato. Në qoftë se ne do dilnim këtu dhe do flisnim për Zvicrën me det apo Kinën e vogël, nuk ka nevojë fare të referohemi qytetarëve, se është shumë e vështirë ta zbresësh këtë nivelin e atij bujkut në Rogozhin apo Kavaj që përfaqësoi unë parlamentin e Shqipërisë, apo edhe të njerëzve këtu në qendër të Tiranës, të cilët ikin ndonjëherë edhe për shkolla më të mira për fëmijët, apo për paga më të larta në rroga, dhe ne nuk mund të konkurrojmë në çdo nivel. Ama Partia Socialiste në çdo moment ka qenë e hapur për këtë, jo vetëm për komunikimin me njerëzit. Për të përfaqësuar gjithë shqiptarët duhet sigurisht i kuptosh gjithë shqiptarët, por duhet edhe të përzgjedhësh njerëz të cilët kanë talentin, frymëzimin, potencialin, idet për të qeverisur. Ndonjëherë kur dalin nëpër media këta, sulmohen masivisht se bëjnë ndonjë gabim i cili është i papranueshëm për gjuhën mediatike. Por ama janë njerëz cilët janë sjellë aty për të dhënë kontributin e tyre në një debat i cili unë mendoj që edhe gabimet janë normale të ndodhin. Besoj që edhe unë kam bërë dhe bëj. Nuk besoj që ka njerëz të pagabushëm. Dhe lapsuse patjetër që mund të ketë. Se sigurisht ka një problem tani. Ne po jetojmë në periudhën kohore në botë të cancel culture. Pra të kësaj kulturës që të vë kryshin automatikisht. Unë fare mirë mund të sulmoja para folsen duke thënë që është përfaqësuese opozitës apo të gjitha këto. Në fakt, debati që duhet bëjmë, nëse do jetë konstruktiv, është mbi idet, jo mbi kush është i keq e kush është i mirë. Ky është një thjeshtim i debatit për të të gjithë e gjithë politika botërore është larg kësaj. Por prandaj po them që nëse ne i sulmojmë personalisht të gjithë, nuk do ju japim ndonjëherë shansin që të dalin dhe të shfaqin atë që kanë më të mirë. Dhe ti zakonisht e kupton kur bën një gabim, e riparon atë gabim.
dhe vion përpara. I bie që pastaj të gjithë gazetarët në media shqiptare duhet të ishin mbi 50 vjeç se nuk do e mbyllin derën gjithë të rinjve apo jo. Dhe do të kemi vetëm ata që qeverisin. Patjetër, sepse të gjithë njerëzit, të cilët ju përfaqësoni, unë përfaqësoj, duhet të kenë dikë nga grup mosha, formimi, përkatësia fetare, etnike, që ti përfaqësoj. Dhe është gjëja më normale në shoqëri diverse, pra të ndryshme siç janë tani. Dhe besoj që kjo është një bonus që pasuron shoqërinë tonë dhe debatin dhe dialogun publik. Këtë ka pasur publik në fillim dhe pastaj edhe atë politik. Dhe kë ka qenë dhe vion të mbetet, le të themi, motoja e Partisë Socialiste. Në një kohë që po kërkoni dhe një mandat, katërt po punoni intensivisht në rang kombëtar në terren. A keni ju elektorat besnik që e dini që në atë bastion apo në disa bastione është i palëkundur dhe është një zonë e sigurt për ju? Unë nuk besoj tek bastionet, por patjetër që kemi një elektorat besnik, kemi një elektorat i cili ka përjetuar tragjikisht disa periudha politike në këtë vend, disa periudha të cilën fal mbështetjes dhe ndihmës tyre, ne jemi siguruar që mos kthehen kurrë më skena si ato që kemi parë në vitin 97, migracionet masive nga portet e ndryshme të Shqipërisë, apo dhe skena me protestuesit në 21 janar. Pra, falat asaj mbështetje kemi qenë në gjendje që të bëjmë ca ndryshime dhe sot edhe kur sulmohen institucionet, edhe kur sulmohet vetë Selia një parti politike që unë nuk besoj që është dëgjuar në vende të tjera, të paktën në hemisferën veriore, le të themi, duke përfshirë këtu edhe vende me autokraci të mirë njohur, siç është Rusia apo vende të tjera. Nuk mendoj që i kemi parë ndonjëherë këto. Po ara madhe në atë rast, policia që është sulmuar me molotov, që është sulmuar fizikisht, nuk ka kthyer armë asnjëherë nga turma. Asnjëherë nga protestuesi, sepse e dim që është një drejtë. Ushtrimi i dhunës nuk është një drejtë, por ama protesta është një drejtë. Dhe unë do të uroja shumë që dhe ata që protestojnë dhe janë tërësisht në drejtën e tyre ta bëjnë këtë edhe nga Londra. Shqiptarët të jenë të frymëzuar nga probleme reale që ne mundohemi të gjejmë zgjidhje reale. Se për këta të tjerët që protestojnë për katin e 8 dhe që duhet të vazhdojë të qeverisë sepse nuk mund të ndryshojë asnjëherë opozita këtu për sa kohë është ai person që ka 33 vjet që dominon të djathën shqiptare dhe jo me vegla demokratike. Nuk mendoj që ajo është përfaqësuese e problematikave dhe prioriteteve të qytetarëve. Kam dhe një pyetje të fundit që mbetet në dorën tënde nëse do të përgjigjesh. Kemi parë ndarjen që bëri zoti Rama së bashku me strukturat e Partisë Socialiste të 12 drejtuesve të qarqeve në rang kombëtar. Pam zotin Gonxhe që u zhvendos në Dibër dhe në korridoret e medjave po artikulohet emri i tij që mund të jetë konkret për të mbajtur peshën e drejtimit politik të Tiranës së bashku me zonjën Spiro Pali dhe Manastir Liu. Është de facto ky vendim, nëse është konkret, do ta kemi të artikuluar nga politika shqiptare dhe nga Vetrama, një distancim nga zoti Veliaj? Unë nuk besoj që është de facto, po unë nuk di që as të jetë de jure. Patjetër që për tregun mediatik shkon shumë që të gjithë debatet të bëhen gjëra të klikueshme. Dhe sigurisht që është shumë normale që të shpiken edhe skenar, apo të dëgjohen disa gjëra dhe të flitet për skenar që shpeshherë nuk janë të vërtet. Ne nuk na është komunikuar dhe nuk besoj që a zoti Gonxhe vetë ka folë në një moment për të drejtuar zona, fraksione, faksione të ndryshme, por për kundrazi ka pranuar që do të vi, do të kthehet për të bërë jetën e vet politike në një zonë të Tiranës. Dhe nuk mendoj, sigurisht, për mediat... Zonë e kombinatit konkretisht. Po, pa tjetër. Njësia nëmër 6. Por, pa tjetër që për mediat kjo nuk është lajm që përbën skup. Unë isha pardje në një debat, dhe në debat, sigurisht, si në çdo debat, patëm shkëmbim, po kur shikoja pastaj artikujt, apo titujt e videove në YouTube, plas sherri në studio. Që edhe unë vetë mendova një moment, ore çfarë pas kemi bërë, se në fund mbaruam dhe vijuam diskutimin civil, derisa u ndam me kolegët, pavarësisht se mund të mos ndajmë të njëjtat besime. Por ama skupi shet. Dhe fatkeqësisht nga Londra kanë ardhur dhe tabloidet dhe ne po i përjetojmë ne dhe gjithë bota, mos them që është vetëm këtu. Dhe gjithë bota po i përjetojmë si një realitet këtu. Do të vijojë të jetë kështu, por prandaj besoj që është akoma më e rëndësishme që të bëjmë më shumë
kontroll në bazë të fakteve dhe të bazave reale. Unë të lash dhe apsirën mos përgjigjeshe, prandaj pyetja ime ishte, ja. Por... Unë nuk mendoj që në qovë se do të ishte një pyetje ofensive, për tjetër që nuk do të përgjigjesha, por nuk mendoj që në këtë komunikim do të alia pa u përgjigju. Unë mendoj që ne jemi të përgatitur me tre drejtus politik në qarkun e Tiranës, ka qënë edhe zgjedhjet tjera, pavarësisht se këtu ata që komentojnë nuk zgjedhin ta kujtojnë, që pa tjetër ka qënë edhe Rion Veliaj drejtus edhe në 2021-shin për qarkun e Tiranës, por për krah këti ka qënë edhe kryetari aktual e parlamentit Spiro Pali, dhe pa tjetër në atë kohë kryetari i partisë së Tiranës Ervin Bushati, dhe atëre kanë qënë tre, por sigurisht që atëre ka qënë një dhe për efekt të kësaj nevojës që të kemi një punë më intensive në Tiranë, Big Brother live në politikën shqiptare, duhet edhe kjo. Unë falenderoj shumë për analizën sot. Falenderoj ty për ftesën. Ndërkohë ne do të shkëputemi për pak momente, ku në pjesën tjetër të programit fokusi do të jetë tek Londra, fjala e kryeministit Rama dhe protesta e diasporës atje, vetëm pas pak.
Mi rikthyer sërish në studion e Euronews Albania ku fokusi në këtë pjesë programi do të jetë Londra, takimi kryeministrit Rama me diasporën atje, por nga ana tjetër jashtë ambientit ku do të jetë fjala kryeministrit Rama është një protestë që po zhvillohet nga diaspora për Shqipërinë e Lirë, por edhe nga mbështetës Partisë Demokratike apo qytetarë të tjerë që jetojnë në Mbretërinë e Bashkuar dhe po protestojnë në këtë moment. Kam zotin Adem Marku nga Londra që po na jep dhe një pasqyrë çfarë po ndodh atje. Të përshëndes Adem. Përshëndetje ju. Po na bën dhe një pasqyrë të policisë që ka vendosur dhe perimetrin e sigurisë dhe nga ana tjetër po protestohet. Shof, flamur të Partisë Demokratike, flamur kuqezi, ka dhe pankarta në duar. Çfarë po ndodh? Ne menduam që shtetë rrethim do ketë edhe në Shqipëri, por Rama ku do të shkonë ka shtetë rrethimi me vete, kështu që padyshim që nuk mundojnë dhe këtu në Londër. Kemi shumë simpatizan të Partisë Demokratike, kemi shumë qytetarë të komunitetit shqiptar në Londër, cilët nuk janë të kënaqur me politikat e qeverisë në Rama dhe me drejtë se ai ka detyruar të largohen definitivisht nga Shqipëria, duke marrë rrugët më të rrezikshme që është gomomja, kanë vënë jetën e tyre në rrezik dhe sot Rama vjen për të kërkuar votën, që është në shkelje flagrante të ligjit. Mund të vi si kryeministri i Shqipërisë, po jo për të bërë fushatë dhe për të kërkuar votën e bashkëmandatarëve tanë që jetojnë në Mbretërinë e Bashkuar. E qartë. Ka filluar duke u rritur numri atyre që po protestojnë, apo jeni që në krye të herës kur u bët bashk i njëjti numri, i njëjti kontingjent që po protestoni, apo me afrimin e zotit Rama së bashku me mbështetësit e tij për të mbajtur fjalën, mund të ketë dështim të numrit të atyre që do të protestojnë? Nga momenti në moment pritet që të shtohet numri dhe është duke vazhduar duke u shtuar dhe në pritje të zotit Rama besoj që do ketë akoma më shumë qytetarë të revoltuar, të cilët nuk pajtohen me politikat e qeverisë Rama dhe me ato që Rama e ka garantuar për të Shqipërinë. Dhe kjo është dhe arsyeja dhe duke qartë nga pamjet që të regon qartë kundërshtimin e qeverisë ti, si shmë të shihni, dhe nga pamjet, për ju këtej dhe pamjet. Adem, të lutem, dua të di, sa i përket efektiveve që ndodhen aty, ke patur një komunikim me ta? Si e lexojnë ata këtë takim të Ramës me diasporën, që mbase për ta është edhe normal, por nga ana tjetër këtë lloj proteste që po bëhet ndaj kreut të një shteti? Pagisht, unë personalisht nuk kam pasur kontakt, por do me thënë personat që kanë përfaqësuar dhe kanë organizuar protestën bashkarisht kam pasur një kontakt atje, që është e vërtetë nuk është se diçka e mirë për ta, sepse duke parë politikat që kanë në vendin e tyre, nuk është se bëjnë diçka të tillë siç pritën kryeministrin Rama, të pritet kryeministri anglez. Mund pritet në protesta, por jo me forca të shtuara policie siç i shihni dhe juve. Ke disa fugona atje që po presin në gatishmëri nga momenti në moment. Ka pasur disa incidente të vogla, duke qenë që personat që kanë marrë pjesë në mitingun e Ramës kanë provokuar protestuesit, diçka që s'po duket e drejtë. Tani kjo ha debat tjetër nëse protestuesit provokojnë policinë efektivët apo ndodhe kundërta. Pasi bën dhe ca artikulime kështu subjektive. Ndodhe kundërta, sepse personat të cilët po futen brenda tek ku mbahet dhe mitingu i Ramës kanë provokuar protestuesit të cilët ndodhen këtu prapa meje. Edhe pat një konflikt të vogël, por jo nuk do ta themi në eskalim. Por gjithsesi ngjenden në këtu parë, sepse nga momenti në moment pritet që të shtohen dhe numri protestuesve dhe mund të eskalojë. Adem, ndërkohë që pritet ashtu siç ma the që të shtohet numri protestuesve të Partisë Demokratike, diasporës për Shqipërinë e Lirë, qytetarë të pavarur për të marrë pjesë në këtë protest, a ka filluar pjesa e atyre që janë mbështetës së zotit Rama që të futen në ambientet ku do të mbahet fjala e tij apo mesa duke do të shtyhet? Pasi kemi kaluar nga 20 minuta nga orari zyrtar i njoftuar nga autoritetet tona që do të nisë fjala e kryeministrit Rama. Janë ku kanë vazhduar protestuesit, kanë vazhduar të futen brenda personave që do marrin pjesë në mitingun e Ramës dhe vazhdojnë akoma të futen, por nëse mund ta themi pjesa dërmuese janë futur brenda. Mund të ngjelur një pjesë e vogël, por nuk mund të them arsyet sepse po shtyhet fjala e Rama. Adem, kam një pyetje të fundit. Nga informacionet paraprake që kam nga shumë qytetarë që janë të pjesë të diasporës për Shqipërinë e Lirë që ndodhen në atë ambient ku po mbahet kjo protestë, më është thënë që edhe mund të ketë jo eskalim, por mund të ketë edhe një lloj trazire, mund të ketë tentativë për të futur me dhunë ambientet ku po ku do të flas zoti Rama, të paktën nga njoftimi që kemi nga kolegët e Euronews brenda pak minutash.
Sa janë gjasa që kjo të ndodh, apo do të presim se çfarë na servirin pamjet? Është, nëse mund ta themi, dhe mund të tentojnë të futen brenda, por të kanë mundur të thënë që është për shtet rrethim, siç e pat dhe ju në pamje, dhe ka një siguri të madhe dhe nuk e besoj që mund të arrijnë deri aty, por e mirë do ishte pse jo të kryeministri Rama të kishte një takim të hapur, duke qenë që ka arsye kryeministri i Shqipërisë, dhe jo sekretari i Partisë Socialiste, po të ka arsye sekretari i Partisë Socialiste atëherë është mos e normale që të vinë vetëm simpatizantë e Partisë Socialiste, por duke qenë që vjen si kryeministri i Shqipërisë, kështu pretendon, por në parullat që ka shpallur nuk është si kryeministri i Shqipërisë, por sekretari i Partisë Socialiste, sepse po ecë me sloganin Shqipëria 2030, kështu që detyrimisht është në shkelje flagrante me ligjin. Ndërkohë, a dhe mund do të ftoj herë pas here në program ditën e sotme dhe në momentin që mund të ketë dhe një konfrontim sa i përket bluve dhe efektiveve që janë në perimetrin e sigurisë apo tentativa të dhunshme për të futur në ambientet e brendshme, ku do të mbahet fjala zotit Rama, më njëherë mund të na kontaktosh ne apo redaksin e Euronews për ta pasqyruar këtë moment që unë shpresoj prapë të mos ndodh. Unë të falenderoj shumë për gjithë analizën që bëre, ndërkohë me ndihmën e regjisë në këtë moment e mirëpresim bisedën edhe Haris Vonglin, antare diasporës për Shqipërinë e Lirë, por edhe lektore në Londër. Haris, të përshëndes sërish. Ka përshtypjen që pate edhe një lloj replike, por jo në ekran, me deputetin e Partisë Socialiste ndjes që kisha unë në studio, zotin Etienne Xhafaj, sa i përket qasjes së tij që ka në fakt për majorancën dhe vetë zotit Rama në mënyrën se si po bën ai takimet me diasporën atje. Një koment? Tani pa tjetër, unë nuk habitem fare që zotit Xhafaj mos jetë akord me gjërat që them unë, sepse dhe unë nuk jam dakord me gjërat që thot ai. E vërteta është që politika nuk është perfekcion, ai tha ne nuk jemi perfekt. Nuk është politika apo politikbërja as pak perfekcion. Politikbërja është është strategji, është premtim, është llogaridhënie, dhe është përgjegjësi shumë e madhe. Unë në fakt nuk do doja të isha në kapucët e zotit Xhafaj, sepse thjesht sot në mbrojtje të kësaj majorancë dhe të mundohesh të mbulosh të gjitha gjërat që ndodhin për ditë në Shqipëri, që e vën në fakt në vështirësi të mëdha vendin, është një gjë e jashtëzakonshme. Dhe unë e di, unë ndjek gjithmonë emisionet, unë e di që eksponent të qeverisë, Partisë Socialiste, në pjesën më të madhe të kohës nuk i pranojnë ftesat për emisione, sepse ata nuk janë në gjendje të mbulojnë realitetin. Dhe zoti Xhafaj, sikurse disa eksponentë të tjerë të Partisë Socialiste, hynte ato persona që janë elokuent, ato persona që kanë aftësinë komunikative për të ditur, për të mbuluar realitetin. Ai foli për alternativa, për zgjidhje, dhe po ta shoh një jashtëm, një njeri që nuk e ndjek fare politikën shqiptare, duket sikur është ai opozita dhe po shet alternativën dhe po shet zgjidhjen për të dalë nga ky bataku i madh që ndodhet në Shqipëri. Haris, kur të vish në Shqipëri, unë do të ftoj në program, meqense jemi edhe në periudhë fishate, që pse jo ti jesh në një trues diskutimi me deputet Partisë Socialiste për të bërë edhe këtë qasin që ke, por nuk arritë ta bësh nga ekrani dhe nga Skype. Jo, po më bëri, më domethën më bën përshtypje fakti që kur e sheti nga jashtë një njerëz i ftohtë, duket sikur ai po flet për alternativën dhe zgjidhjen, dhe është eksponent i një partie e cila po aderon për të kandiduar për mandatin e 4 dhe me siguri thotë që do e marrë atë që politikisht nga ana demokratike është absolutisht e papranueshme, sidomos në një vend në tranzicion, në një vend që ka vetëm 35 vite demokraci, të pretendosh që 16 vite të tyre do ta mbajë një njeri i cili ka mbajtur edhe 11 vite Bashkinë e Tiranës, dhe po ti bësh një analizë rrugtimit politik të zotit Rama, ai është ndër politikanët më të vjetër, jo në politikë, në pushtet, që është një përgjegjësi së bashku me zotin Berisha. Ta themi edhe këtë. Në politikë, jo në pushtet. Rama ka më shumë në pushtet se sa në politikë. Haris, unë kam fatin që jo vetëm të kemë si pjesë të diasporës për Shqipërinë e Lirë, një lëvizje që realisht kohë të fundit ka luftuar shumë për të patur konkrete vote një diasporës, një luftë edhe që kushtetuesja i dha të drejtë, por nga në tjetër kam dhe një lektore. Duke analizuar të gjithë takimet që ka bërë zoti Rama në Athinë, në Selanik, në Milano, në New York, por ditën e sotme edhe në Londër, kemi parë në analizat e ndryshme që janë bërë që ka fokus patriotizmi, notat patriotike që deri diku shkon tek pjesa e ndjeshmërisë që kanë ata që jetojnë larg adheut, por edhe larg familjeve të tyre, të dashurve të tyre. Si përjetohet kjo? Si shihet kjo nga individ që e ka ndërtuar jetën në diaspor, konkretisht edhe në Londër, nga ajo që ti qasesh edhe me studentët, për patriotizmin dhe si lexohet fjala
e ti, premtimet e ti dhe prekja që bën tek pjesa sensitive, tek pjesa dhe dashuris, për ta konvertuar më vonë në vot. Si lexohet kjo? Zgjuarsi apo fakti që nuk ka tema të tjera apo premtime të tjera për t'ju dhënë, fokusohet tek kjo gjë? Zoti Rama dhe ekipi i tij që e përgatit atë për vite, kanë një strategji të jashtëzakonshme komunikimi dhe kjo dihet. Nëse do të thosha, nëse do të më pyese cila është pika më e fortë e Ramës dhe qeverisë së tij, janë dy gjëra: komunikimi dhe përrjedhoi në propaganda. Nuk propaganda ka përshtypjen tani që bjem dakord të dyja që është pjesë e çdo politike pa ngjyrim. Propaganda është pjesë e politikës. Ajo që nuk është pjesë e kësaj politike, që duhet të ishte pjesë e kësaj politike ekzistente, është niveli shumë i lartë i propagandës, sepse propaganda janë mjete, janë gjuhë, janë komunikimi i trupit, fjalë të caktuara që thuhen për masat me një qëllim të caktuar. Pra, propaganda... Kur Berisha ka qenë në pushtet, unë kam qenë në shkollën 9-vjeçare dhe mbase nuk arrija do ta, mund themi, ta mendoj apo ta kuptoj që është propaganda dhe cili është fjalimi politik, si i drejtohet, demagogjia që i drejtohet vetë votuesit apo elektoratit. Por kam përshtypje në analizën që bëj tani, si më e rritur, për edhe si individ që i përqas mënyrën se si ata flasin para elektoratit, kam përshtypje që është e njëjtë, thjesht nga dy individ të ndryshëm që zgjedhin regjistra të ndryshëm gjysor. Gaboj? Nuk është e njëjtë, duke u vënë në proporcion të drejtë me kohën, për periudhën kur ka ndodhur. Politika që është sot nuk është politika që ka qenë dikur. Politika që ka qenë dikur ka pasur mungesë eksperiencë. Politika sot ka 35 vite eksperiencë. Dhe politika e sotme është shumë herë më e zhvilluar se e dikurshmja. Unë e flas propagandën në konotacionin negativ, se si propaganda bëhet për të mbuluar realitetin. Pra, nëse Rama vjen në të gjitha këto takime me diasporën, në gjitha vendet që ju përmendët, shifet një tërheqje nga realiteti dhe i jepet atyre që marrin pjesë në takimet e tij, i jepet ajo që ata duan, që është mesazhi adetarizmit, që është mesazhi i mallit, mesazhi i familjes, mesazhi i të bërit gjithçka në vendin kur je, por gjithmonë duhet ta kesh kokën mbrapa, sepse Shqipëria është vendi jot, sepse është flamuri jot, sepse janë vlerat e tua, është kultura jote, është gjuha jote. Këto janë simbole, pjesë të propagandës me të cilat luhet që njerëzit i kapësh në zemër. Dhe e thash në komunikim, ai është disa hapa përpara, por kjo nuk do të thotë që ato duan pjesa e madhe e shqiptarëve për të dëgjuar. Kur vjen diku Haris, më lejo të ndërpres. Po flasim për të gjithë kontingjentin e shqiptarëve që jetojnë në diasporë, nuk po flasim për ata që janë të arsimuar, që kanë një pozicion shumë të mirë puna, që njohin shumë mirë politikën, që njohin shumë mirë propagandën, demagogjinë, aty ku gënjet, aty ku premtohet dhe nuk do të bëhet kurrë, fjalët boshe. Po flasim për gjithë rangu, nuk po flasim për shkallën intelektuale dhe besoj këtu bëhet diferenca automatikisht. Jo, absolutisht, po them që të gjithë shqiptarët preken nga një gjë, kanë një faktor të përbashkët, një kryefjalë që është malli për vendin. Pra, prandaj në çdo fjalim të tij dallohet që ai flet, jo vetëm ai, po edhe politikanë të tjerë. Po këtu po flasim për Ramën, domun prandaj po bëj analizën për Ramën. Nëse do të flisnim për Berishën, do bëja edhe analizën për Berishën, por unë dua të fokusohem në një gjë që sot për mua po bën problem. Realiteti versus propaganda. Pra, ajo që jemi dhe aty që themi, janë dy gjëra të ndryshme. Edhe Zoti Gjafaj më përpara tha, nuk flitet me dihet, nuk është perceptim, dihet është fakt, pra dihet që fshatrat të tërë po boshatisen, po mbyllet shkolla, dihet që Shqipëria po shpopullohet, dihet që po mbyllet ndek në për universitete, këto nuk janë perceptim, këto janë realitet, dihet që Shqiptarët juve, edhe të tjerë kolektuaj vazhdojnë të paguajnë për incinerator, ndërkohë që incineratori është një nga mega aferat më të mëdha korruptive dhe është në hetim dhe njerëzit janë në arati dhe të minimumi që duhet bëjë është që agreement të ndalohej, pra shqiptarët mos vazhdonin të paguanin, po paguajnë për një gjë që nuk e dim parat ku po shkojmë. Dihet që brenda një jave ka ndodhur 4 vrasje, 2 atentate dhe 2 therje me thikë, vrasje, nuk po flasë për plagosje. Dhe Rama
kur vjen nuk flet për këto. Rama flet, pra po ta shohësh, ftohet fare sepse unë nuk jam përfaqësues asnjë partie këtu, por unë e ngre ekzistencën time mbi të qenurit e sinqertë dhe të qenurit vokal. Unë besoj që bëj shumë nder vetes dhe brezit tim nëse unë flas të vërtetat, që sa vinë edhe minimizohen, demonizohen, paksohen. Është shumë e vështirë sot, Alba, të flasësh për të vërtetat. Është jashtëzakonisht shumë e vështirë. Dhe unë këtë bëj. Pra unë dua të flas për të vërtetat të cilat mbulohen. Rama nuk flet për këto. Rama flet për folklorizëm, flet për madh, flet për Shqipërinë, për ta bërë Shqipërinë më të mirë, për Shqipërinë 2030, dhe po ta shohësh ftohtë fare, po ti ishe ti këtu nga karriga ime, do të dukej sikur Rama ishte një individ i ri, një parti e re që po kandidon dhe po bëhu fushat për. Do më lejosh vetëm të të ndërpres, pasi është një konstatim që u bë të ftuarve të paktën të diasporës që për Shqipërinë e lirë që i kemi edhe miq për fat të mirë dhe janë thuna dhe goca shumë të mirë që punojnë intensivisht dhe uroj që se jo, të shohim në karriget e parlamentit në vim, e them vërtet me sinqeritetin më të madh këtë. Dhe besoj në biseda që kemi bërë, kemi e di se ku anoja, po për kë e kam. Sa i përket... Janë djemë fantastik dhe vajza fantastik. Pa dushim që po në rang ndërkombëtar që jetojnë në vëndet të ndryshme, për kam punuar që të atësojnë votën e diasporës dhe të bëjmë fakt deri në fund. Haris, gjithmonë flitet për atë që përndodhë Shqipëri, për realitetin e hidhur, për problematikat e gjithë sektorëve jetik, për atë që përballemi në sektorin arsimor, siguri, në shëndetësi, në infrastruktur e të tjerë. Dhe gjithmonë, jo anatemohet, për gjithmonë sulmohet ajo që përbëhet nga politika shqiptare, mira apo keq, ha diskutim tjetër, dhe flitet për atë dhe dashuri. Nëse vërtet, këto kontingenti, apo këj kontingent që jeton jashtë vendit, e duaj shumë Shqipërinë, pse nuk vjen të jetojë këtu? Si të pojetoj unë, kam një grup shumë të mirë në regji, kam një grup shumë të mirë në redaksi, që kemi vendosur të punojmë dhe të jetojmë në vëndin tonë, donë se në basën nuk kemi të ardhura që akumuloni ju në vëndet e tjera të bashkimit e Europian dhe jo vetëm. Ke pyetur personin e duhur për të gjë. Unë hytë ka i brez dhe bëj pjesë një grupimi të cilët largimin e momentit nuk e kanë për erë të parë. Largimi në Londër tani që në po flasim është hera ime e tretë. Dhe si unë, ka dhe shumë të rinj, brezat të tjerë. Pse hera e tretë, mund të ma shpjegosh? Po, hera e tretë. Atëherë, unë jam larguar para 18 vitesh në Angli, kam ardhur për të bërë vitin e fundit gjimnazit dhe shkollën e lartë. Dhe me shumë atëtarizëm në vitin 2010, kur jam diplomuar, unë bashkë me shumë të rinjë të tjerë nga Columbia University, nga Brussels Universities, nga universitetet tjera në Cambridge, Oxford, La Sapienza, Bocconi, të gjithë jemi këthyër në Shqipëri për të kontribuar. Dhe jemi futur direkt në radhët politike, flasë për këta ekspertë të rinjë, që rinjë në backstage, dhe që meren me fushata, meren me komunikim, sepse kjo ka qënë edhe ekspertiza jonë shkolla cilën e kemi bërë. Dhe në 2010-ën ishte një këthim masiv, pra kishte një këthim masiv të trurit, që ishte në atë ko brezi im, të cilët sot e kësaj dite janë të gjithë të larguar, flasë të gjithë, flasë të gjithë dhe nuk zëdo të këtu emra për çështje etike, po të paktën 8 persona, apo 10 persona që unë i njohë dhe kanë qënë miqtë e mi, janë të larguar për erë të dytë apo për erë të tretë. Unë u largova për studime në basë 4 vite që isha në Shqipëri, në Pekin, jetova dhe punova atje për 3 vite, dhe u ktheva për erë të dytë. Dhe kur erë të për erë të dytë në Shqipëri, akoma dhe më e kualifikuar, akoma dhe më entuziaste, nisa t'jap edhe mësim, filova dhe të bëja dalje publike. Pra t'kisha qëndrimet e mija opozitare ndaj të njëjtës qeveri. Dhe aty ishte gabimi jotë fatal në faktë. Kisha dhe ambicje profesionale dhe t'jemi sinqert, unë kam aplikuar në institucionet më të larta qeveritare dhe jo qeveritare, që nga UNDP, Europe House, dhe në çdo intervistimen jam thënë që jam overqualified dhe politically engaged, pra e mbi kualifikuar dhe angazhuar politikisht, nuk kam qënë angazhuar politikisht, kam qënë një njeri që fliste për realitetin. Dhe duke qënë se e gjitha vetën të pa integruar për erën e dytë, u largova për erë të tretë dhe për të kuratë në Londër. Dhe nuk është vetëm rasti im, sepse nuk do të flasë, kam folur ai shumë për rastin tim, sa që duket si kur jam e vetmja. Jam me bindjet plot dhe me shumë sinceritet përfaqësoj dhjetra të tjerë që kam bërë të njëjtën gjë. Hikja e parë është hikje e bukur, sepse ti kthehesh me shumë ideale, me shpirtin dhe me përgatitje.
shumë ideale. Për shembull Zoti Xhafaj ka ikur dhe është kthyer, e ka gjetur veten dhe është aty prandaj tha kam ikur dhe un. Por Zoti Xhafaj nuk di historinë të tjerëve që kanë ikur për të dytë dhe për herë të tretë sepse fakti që nuk kanë pasur një tesër partie i ka penalizuar. Dhe un dhe shumë të tjerë bëjmë pjesë tek ato persona që për mungesë të tesërës partisë jemi penalizuar për të zhvilluar veten tonë. Është terren shumë i vështirë Tirana dhe Shqipëria. Është një ndër terrenet më të mëdha për njerëz që kanë studiuar në Perëndinë, sepse janë njerëz që janë edukuar dhe janë mësuar për mos bërë kompromis. Janë njerëz shumë blunt. Janë njerëz që zakonisht shumë të drejtë për drejtë që nuk bëjnë kompromis me integritetin e tyre, me personalitetin, me dinjitetin. Aty janë bërë njerëzit mishë e mash, mbyllin një sy, mbyllin një vesh dhe unë bëj përditë shkrime në rrjetet e mia sociale. Unë kam shumë problem që brezi im jeton duke u servilosur. Është problem shumë i madh ky. Ditën që ndodhi therrja me thik, Haris, kishte një pjesëmarrje masive të njerëzve. Do ta lëm pak bisedën këtu së bashku, të lutem. Jemi këtu me programin ditën e sotme në këtë të diel. Pasi, me sa duket ka nisur edhe takimi i kryeministrit Edi Rama me diasporën në Mbretërinë e Bashkuar. Këto janë momente që vijnë drejt për së drejti nga Londra, nga ambienti ku do të mbahet fjala e Zotit Rama. Janë këto pamjet të Zotit Rama e shoqëruar nga zonja Linda Rama, kemi drejtuesin për diasporën Taulant Balla, kemi zoti Blendi Klosi, kemi Lavdrim Krashin, deputetin e Partisë Socialiste, por që vjen nga radhët dhe angazhimet në Londër, kemi zotin Majko, dhe në këtë momente, po është momenti solemn i himnit ton kombëtar. Momenti kur kryeministri Edi Rama ngjitet në fojtorin, në podiumi, ku do të mbahet fjala e tij në këtë takim të pestë në radhë me diasporën, këtë herë në Londër, ku në këtë moment është apo ka nisur. Ndjekim fjalën e kryeministrit Rama. Shumë faleminderit. Dashur shqiptar të Mbretërisë Bashkuar, motra dhe vlezër. Faleminderit edhe se nuk më takon mua, por duke qënë se u bëra unë shkak që ju të vini sot këtu në një ditë pushimi, duhet ju kërkoj ndjes për një grush të verbrish atje tek dera, që të nëzitur nga të verbrit në Tiran, kishin marë me vete librin e shpis ton, edhe e bërtisnin aty për balë. Me gjitha të, me keqardhje, por pas një dyshim me vedien që edhe ata janë pjesë e familjes sonë të madhe, unë kam
Un kam besim se kjo dasi e vjetër është drejt fundit saj. Po vija këtu edhe po bëja bashk mendimet për të ndarë me ju, më kujtuan fjalet e asaj politikanes britanike dhe besoj që e mbani mend të gjithë. Ish ministre e brëndshme e këti vëndi për para paka shumë një viti. Begjetësi, begjetësi. Begjetësi. Detyrojnë që të kujtoj se përpara disa ditësh këtu erdhi për një takim partia tjetër, ajo parti që nxit të tilla akte antishqiptare në tokë të huaj dhe kishin dëgjuar një ftesë për ambasadorin ton. Ambasadori ktheu përgjigje se ishte i gatshëm të shkonte në takim dhe pastaj ata nuk u bën më gjallë. Por për të kthyer tek biseda, po thosha që ju e mbani mend gjithë një ish ministër të brendshme të këtij vendi përpara një viti pak a shumë, një tip që u bë mishrimi i politikës djallëzore të diskriminimit etnik, duke na treguar me gisht në shqiptarët si një rrezik për mbretërinë e bashkuar. Pa pikën e ndrojes, ajo zonja doli në parlamentin britanik dhe tha se çka po ndodhte në kufijtë e këtij vendi me prurjen e shqiptarëve ishte një pushtim i Britanisë së Madhe. Na bëri pushtus, sikur shqiptarët ishin ushtarë një armate zaptusish dhe plaçkicish të këtij vendi, dhe jo pjesë e masës njerëzore që edhe sot e kësaj dite i punon këto toka dhe ndërton në këto toka. Zonja na quajti pushtus, a thua se kishim ardhur për të kërkuar kokën dhe kurorën e mbretreshës, dhe jo për të punuar me kokën ulur dhe me kurorën e djersës rreth ballit, duke ndihmuar edhe ekonominë britanike, e cila vuan gjithnjë më shumë për krah pune. U ngritën edhe ca të tjerë pas zonjës dhe na treguan me gisht sikur ishim viking me shpata edhe me sopata nduar, jo karpentier, murator, bujq, shofer, kamionist, recepcionist, kamarier, pastrus, burrat gatshëm për çdo punë dhe minoren ndorimtar për çdo maj. Dhe ambasadori ynë këtu në Londër është njëri prej tyre, i ardhur që i vogël, me gomone, dhe i rritur e i bërë burrë
në korridorët e shkollave dhe universiteteve më prestigjioze britanike, nga ku doli me rezultatet larta për të integruar drejtësisht në shoqërinë e këtushme. Edhe shqiptari nga malësia e madhe që bëri shoferin për mua këtë herë, ka ardhur me kamion nga Italia. 28 orë i mbuluar mes mallrave, ndërsa sot ka një kompani private sigurie me 120 punonjës, jo vetë shqiptar, po dhe anglez, portugez, polak, italian, pakistanez, indian. Ai nuk është pushtus, ai është një kontributor në këtë vend dhe për këtë vend. Dhe kur isha disa kohë më parë në Londër për të folur në emër të Shqipërisë për ju të gjithë dhe për t'i kthyer për duke prerur nderin dhe dinjitetin e të gjithë shqiptarëve, ndodhi diçka që për mua ishte e këndshme, po për truprojt angleze që qeveria britanike në kështë e vënd në dispozicion, ishte shumë e çuditshme. Hyjë në hotel, sa po arrita, dhe ulem për të marrë një kafe. Vjen kamarieri dhe më fletë shqip. Truproja e sheh dhe unë i them, don't worry, I'm home. Dhe ka ndodhur tamam kështu, dalë të nesme mëngjes. Dhe mutë dera hotelit, dëgjoj nga lartë britma, e di Rama, e di Rama. Truprojat u vun lëvizje, u ngrita kokën, dhe shoh atje lartë tre punëtorë, në skela, tek godina ngjitur. Ata në Shqip, ktheu për i kafe o burë nga ora 4. Unë i kthehem truprojës dhe i them prap, don't worry, I'm home. Po kulmi ishte në parlamentin anglez, mute dera, një roje i parlamentit, ku je bre kryeministër, mirë se ka ardhë në Londër. Aty i them truprojës, are you from Albania too, my friend? Po, që atë thuash, këto janë kohët, kohët në cilët jeton bota, dhe ne shqiptarët bashkë me të. Po ama një gjë është e sigurt. Ajo teta që ju tregon të ju me gisht, iku nga pushteti, bashkë me shpurën e saj, kurse ju ja ku jeni. Jeni këtu ku ishit. Shqiptarët e Europës në Londër, qytetarët botës që sot, më në fund, emri Shqipëri ju bën krenar edhe këtu në Angli. Në retorikën e ashpërt politikës, këtu apo gjithë në Europë, ku kur më të mëdhejt, si i thonë asaj fjallës tonë, s'kan që i bëjnë gomarit dhe i bëjnë samarit, shqiptarët janë thjesht viktimat e verbris luftës për pushtet. Ajo lloj retorike nuk deformon vetëm vërtetën, po edhe mjegullon tashmen dhe të ardhmen. Harrohet rëndom historia, e cila ministri i Shqipërisë është jo thjesht shumë më e gjatë se sa mandatet e qeverive të radhës, po edhe shumë më e mpret në domethënien e saj se sa spata e verbrisë politike që pret sa andej këtej për zgjeruar hapësirën e influencës elektorale. Harrohet për shembull që kur jemi fjala për udhëtarët pa viza, prurja e parë që një historia mes nesh ka ndodhur në drejtimin tjetër, jo nga Shqipëria për këtej, po nga këtej për Shqipëri, jo me varka, po me mushka, jo për mes dalgve, po për mes maleve. Ishte koha kur Lord Byroni, Eduard Liri, Edith Durhami, u thonin drejtojve shqiptare, zbulonin mrekullitë e vendit tonë, dhe largoheshin të frymzuar nga bukuria e natyrës, kostumet dhe doket e popullit ton, por mbi të gjitha nga veçoritë fizike dhe shpirtërore të shqiptarëve. Më pëlqejnë shumë shqiptarët i shkruan te Lord Byroni të ëmës nga Preveza në 12 nëntor 1912. Ata nuk janë të gjithë turqë, a i kishte fjallën për fenë. Disa fise janë të krishtera, por feja e tyre
bën shumë pak ndryshim në sjelljen apo qëndrimin e tyre. Jo më shumë se një javë më parë një kryetar shqiptar, pasi na ndihmoi të dilnim nga një anije turke në vështirësi, na ushqeu dhe na strehoi, mua dhe shoqëruesit e mi. Refuzoi çdo shpërblim, përveç një letre ku thuaj se isha pritur mirë. Ngula këmbë që të pranonte disa monedha, por jo u përgjigja i. Dua që të më duash, jo të më paguash. Sa mirë do ishte, sikur ne që i ka përcyer malet dhe detet për të dashur me po atë dashuri që e deshëm Europën, dhe jo thjesht për të paguar për punën dhe kontributin tonë në shoqërinë europiane, të mos kishim qenë detyruar gjatë gjithë këtyre dekadave të vuanim njollosjet etnike dhe duronim poshtrimet antidemokratike, të cilat i sfiduan dhe i sfilitën shqiptarët në rrugën e tyre të bashkimit me perëndimin e shumë ndruar. Bajroni u mahnit nga heroizmi dhe krenaria e shqiptarëve. Edi Durrhami u bë një nga zërat më të fortë për mbrojtjen e qytetit shqiptare. Eduard Liri la në histori piktura të bukura të qenies së Shqipërisë mesdhetare. Ata dhe të gjithë britanikët që erdhën në Shqipëri në harkun e kohëve ishin dëshmitar të mikpritjes një populli që dinte si pak kush të nderonte miqtë dhe të dallonte armiqtë. Një popull që kurrë nuk ka luftuar me popull tjerë në tokën e tyre. Një popull që kurrë nuk ka mbyllur derën të tjerëve kur kanë kërkuar mbrojtje. Një popull që megjithse në shumicë muslimane i dha Shqipërisë kurorën e artë të nderit, kur pas luftës dytë botërore vendi ynë i vogël kishte më shumë hebrej se përpara saj, sepse shqiptarët pa dallim feje u bën ëngjët mbrojtës të hebrejve dhe nuk ja dorëzuan hebrejt nazistëve siç bën plot të tjerë. Disave për jush, edhe këtu në Britani, u është dashur të fshehin identitetin e tyre. Disa tjerëve të bëjnë punë që nuk i kishin parë as në ëndrën më të keqe kur morën rrugën për këtej. Ndërsa disa ende sot kalojnë vështirësi burokratike për regjistrimin e fëmijëve në Shqipëri, pasi tjetër emër kanë pasaportën angleze dhe tjetër duan të kenë në certifikatën e lindjes shqiptare. Ne do të ndërmarrim së shpejti një nismë ligjore për regjistrimin pa të lashe në Shqipëri të gjithë fëmijëve të prindërve që u regjistruan si kosovarë këtu në Angli. Dhe po ashtu, do të vazhdojmë përpjekjet diplomatike pranë qeverisë së re britanike për t'ju mundësuar të gjithëve ju që keni një emër nga ajo kohë, rikthimin e emrit babës dhe të nënës në të gjitha rastet kur ju e dëshironi këtë. Ishte viti i egër 1999, kur refugjatët nga Kosova u dyndën drejt Shqipërisë për të shpëtuar shtuhisë mizore të pastrimit etnik që ngriti kasapi i Beogradit. Populli shqiptar ende i plagosur nga tërmeti i piramidave, famqia të 97-s, u ngrit në këmbë për ta mikpritur, strehuar dhe mbrojtur çdo njërin prej 500,000 shqiptarëve të Kosovës, të cilët sosën në vendin tonë me zemrën e djegur nga flakët e shpive dhe veç me rrobat e trupit. Ishte pikrisht në atë kohë kur shumë prej nesh që iknin nga gërmadhat e piramidave u thuan drejt Britanisë së Madhe, ku u regjistruan si refugjat politik nga Kosova për të fituar letrat e qëndrimit dhe të drejtën për të punuar. Sot është kollaj thuhet që ata nuk duhet ishim shehur në radhët e refugjatëve politik dhe duhet kishin qenë sinqert rreth statusit tyre si emigrant ekonomik. Sot është kollaj thuhet se ata abuzuan me sistemin e këtushëm, duke ndruar emër
dhe mohuar vetveten në emër të nevojës për të paguar nga një punë sado e vështirë dhe ndërtuar një jetë sado pak më të mirë. Por vetë ndarja mes refugjatëve politik dhe atyre ekonomik, jo thjesht në kushte si ato të atij viti e të asaj kohe, po në çdo kohë, është vetëm një mjetë për të justifikuar për jashtimin shoqëror dhe për të shqyer politikën e frikës nga tjetri. Në një Europë që është e kapur moralisht në kurthin e politikës dritshkurtër të zgjedhjeve të radhës. Ju, shqiptarët e Britanisë së Madhe, keni përfituar nga ky vend më pak se sa ka përfituar ky vend nga ju. Dhe kjo nuk është retorik, kjo është një e vërtet që vlen për gjithë shqiptarët e Europës, të cilës sot janë krenaria kombëtare e një Shqiprie që më në fund ka nisur t'ju bëj edhe ju krenar në sytë e Europës, si që ju e bëni krenar Shqiprin me sukseset tuaja në artë, në shkencë, në biznes, këtu dhe kudo në botën e lirë. Mjafton të shikosh referotu. Ajo që mua më ndodhi gjatësaj vizite nuk është rastësi, por është realiteti i shqiptarve të Britanisë që punojnë në spitale, punojnë në ndërtim, punojnë në bujqësi, punojnë me biznese lokale të hapura nga ata vetë pas vitesh tëra rrëpatje dhe kursime. Punojnë në universitete, shquhen në katedra akademike, në botën e artit dhe të modës. Në qytete dhe fshatra, shqiptarët janë kudo, ju jeni kudo. Dhe ju meritoni vetëm mirënjohje nga ky vend dhe ne së bashku do të kërkojmë nga ky dhe nga çdo vend vetëm respekt për çdo shqiptar jashtë kufive të Shqipërisë dhe jashtë pragut të shtëpisë. Ju përballuat sfida të rënda, por sot jeni më të fortë se kur më parë. Edhe Shqipëria ka përballuar sfida të rënda, por sot është përdit dhe më e fortë se një ditë më parë. Ama sot, ju, shqiptarët e botës lirë, tani më shumica për jush ka dalë në dritë dhe e kalon pas hijen e të kaluarës së paragjykimeve dhe të ndalimeve, e cila është vetëm një mësim historie, mund dhe duhet të jepni Shqipërisë diçka më shumë. Diçka që fillon dhe që është historike në fuqinë e vetë. E kam fjalën për forcën tuaj vendimarse, përmes votës, për drejtimin dhe udhëqjen e Shqipërisë drejt oborrit të Evropës Bashkuar, ku më në fund edhe flamuri ynë kombëtar duhet dhe do të ngrihet i barabart mes barabartëve. Si përfaqësi simbolike e shtetit tonë Bashkimin Evropian. Të dashur bashkëqytetar dhe bashkëqytetare këtu në Britani, ju sot nuk jeni thjesht bashkëqytetar jashtë atdheut me drejt vote në Shqipëri, po jeni votues që për herë të parë do të mund të merrni pjesë në zgjedhjet politike të Shqipërisë duke gëzuar dhe ushtruar të drejtën e votës nga këtu ku jeni.
Fare hapur un ju them ju dhe të gjithë shqiptarëve ku do janë këtu në Britani, se pranverën e arshme unë e dua votën tuaj nga ky gatishëm për t'ju bërë të gjithëve ju edhe më krenar për Shqipërinë në sy të botës. Dhe për ta bërë bashkë me ju Shqipërinë edhe më të mirë për çdo shqiptar dhe për të gjithë fëmijët e këtij vendi, përfshirë dhe fëmijët e atyre që ishin sot aty te dera, të verbuar dhe të keq kuptuar. Së bashku me ata pak që ishin futur këtu si diversant, të cilët nuk janë fajtorë, sepse përgjegjësinë për fajin e tyre e kanë ata, të cilëve ju të gjithë bashku me votë pranverën e arshme duhet i tregoni se duhet largohen njërë e mirë. Nga obori i mexhelisit ton, ku ka vend për të qenë të ndarë në pikpamje, ku ka vend për të qenë të ndarë në ide, ku ka vend për të qenë të ndarë në shumë qasje për se si du ta bëjmë më të mirë Shqipërinë, por nuk mund të ketë më vend për të qenë të ndarë në këtë formë ku dasia u shfaq sot. Me 3000 veta këtu dhe 30 veta atje jashtë, të cilët nuk ndalonin shari në shëmbullin e atyre që e kanë bërë Parlamentin e Shqipërisë sokakun e të marrëve që shajnë, e shajnë, e shajnë dhe vetëm predikojnë shkatrim. Sot ju nuk jeni më ata që ishit ku erdhët tu me emër tjetër. Po asë Shqipëria nuk është ma jo që ishte 11 vjetë më parë, kur emri saj përgojoj dhe përçmoj. Lëre, lutem, mos e ngacmo atë se është tek pulle, kemi si hudhur atë, mos e ngacmo. Kur emri i saj përgojoj e përçmoj në përsalonet dhe pasqyrat mediatike të Europës, kur unë morë detyrën që ta udhëzoj Shqipërinë në mes të detit para gjykimeve nga bota, e cila ishte mësuar ta shihte vendin dhe shtetin tonë me nënçmim, nuk e gjeje dot për Shamet një shkrim apo një përshkrim pozitiv për vendin tonë në gazetat dhe televizionet e kontinentit. Shqiptarët e Europës hasnin vështrime dhe reagime përçmuese kur tregonin se nga vinin, ndërsa në sytë e politikës europiane, Shqipëria ishte një vënd i qeverisur keq e mos më keq, e i zhytur thellë si s'ka më keq në kënetën e krimit dhe të korupcionit. Vëndin kishte të lashët mëdha ekonomike dhe financiare, qeveria e mbytur në dështime dhe në borxhe, rrugët e vëndit mbetur rrugve, bashkë me daullet e inaugurimeve, që ishin numruar si rrugë të reja sa po që mprerë shiritat dhe u ishte këthyër kurizi. Gjysma e miletit nuk paguante, apo madje dhithte energjinë elektrike në mungesë të çdo kontroli nga shteti, dhe kolapsi energjitik ishte mbrapa derës për gjithë. Spitalet pa ilaçet bazë, pa qarqaf, pa batanie, me mjete operimit kohës miqësisë shqiptaro-kineze,
që e kishim bërë Shqipërinë vendin me shifër më të lartë të infeksioneve postoperatore në Europë. Korrupsioni për cilin, po ta vini re, flitet sot më shumë se dje, ishte një fakt i pranuar në çdo takim qytetarit me shtetin. Deri dhe për të marrë një certifikat gjendje civile mund të duhet të paguaj rishfet. Ndërkohë që për çdo cop letër nga shteti duhet të rrihen rradhë. Turizmi në Shqipëri mbaj gjallë nga malli i emigrantëve dhe patriotizmi shqiptarëve të Kosovës dhe Maqedonisë. Qytetet e Shqipërisë, qytetet që ju i mbani më të mirë, ishin mbuluar nga pluhuri i arrestës së shtetit, ndërkohë që Tirana, kryeqyteti ynë, kishte ngjecur në vend si akrepat e sahatit mbi kokën e qeveritarëve të paaft, të cilët nxitin deri dhe pushkët kundër protestuesve paqësor në bulevard. Fshati ishte si mos më keq, kanalet, ujicet dhe kulluset mbuluar çdo vite më shumë prej ferrave dhe prej plerave. Më shumë se gjysma e tokave të bukës ishin djerë se nuk shkonte dot uji pasi s'kishte kanale. Paga minimale ishte 150 euro dhe paga mesatare në shtet ishte 370 euro. Prodhimi i përgjithshëm kombëtar i vendit tonë ishte më pak se 10 miliard euro dhe angazhimi i forcave të punës në punë ishte 9-50%. Siguria ishte për tokë. Vrasjet kishin arritur në 115 mesatare vjetore ose 1-3 ditë, por ishin bërë të zakonshme si kronika e motit. Dhe këtu më lejoni të bëj një parantezë. Çdo vrasje është një fatkeqësi. Dhe kur pasaj ndodh merret një jetë krejt e re, tragjedia është e madhe. Jo veç për familjen e atij që humbet jetën, po për gjithë shoqërinë. Por kur tragjedia e një vrasje e prek sot vendin tonë shumë më rrallë se deri dje, del në pa edhe për një arsye tjetër. Nevoja që Shqipëria ka për ju dhe për votën tuaj dhe të gjithë atyre që jetojnë botën e lirë. Pse e them këtë në këtë pjesë? Një fëmijë vritet tragjikisht nga një fëmijë tjetër, por në vend që të ketë respekt, vetëpërmbajtje në nderin të viktimës dhe të familjarëve, reflektim përbashkë dhe angazhim të gjithëve në kërkim të më të mirës. Siç ndodh për shembull në Amerikë, kur plumbat e armëve prodhojnë masakra nëpër shkolla, apo dhe këtu në Britani, kur krimi prek një jetë pafajshme. Ndërsa në Shqipëri fryhen me një ngut kriminal kanalet e urave të zeza të politikës dhe të medias. Askush nuk pyet më për viktimën, as për familjen e viktimës, as për dhimbjen e të afërmve, as për nevojën e komunitetit për të gjetur rrugë dhe për të kuptuar së bashku cili është roli gjithse cilit në rrugën më tutje. Po kusht mundet për pijet të heqë opinionin publik në ato kanale, duke ushqyer urrejtje, nxitur dasi, duke e përzier shqetësimin e të vërtetës me helmin e gjithfarë gënjeshtrave dhe duke tjerë me ditë e me netë, me ditë e me netë, me ditë e me netë, lloj-lloj llafesh teorish, sajuar lloj-lloj marifetesh e deri dhe protestash kundër qeverisë për ta kthyer viktimën në mish për topat e interesave të politikës dhe të biznesit mediatik. Ku bën vaki? Ku bën vaki? Ju jeni këtu. Ju jetoni këtu. Ju ndiqni këtu jetën e përditshme të një vendi kaq të madh, të një vendi kaq të pasur, të një vendi me kaq shumë gjëra për të admiruar, po dhe me plot probleme. Ku bën vaki? Në cilin vend demokratik?
që pa u varrosur ende kufoma e një viktime të pafajshme, të dalin të gjithë djajt nga shishet dhe t'ja marrin valles, valles luftës për pushtet, valles së mlefeve, të inateve, të dasive, duke shkelur mbi trupin e të ndjerit dhe duke shqelmuar trurin e njerëzve të lënduar me plot drejt prej tragedisë. Sa më shumë bien shifrat e vrasjeve në Shqipëri, sa më shumë rritet siguria e Shqipërisë. Se jo më kot, miliona turist huaj që vinë. Tre gjëra përsërisin. Shqiptarët, mikpritja e tyre, ushqimi dhe siguria. Dhe ju e dini më mirë se sa kushdo që e shikon Britaninë e Madhe nga largë, se çdo të thotë të çosh fëmijën në një shkollë aty ku është një lagje të pasurish dhe të çosh fëmijën në një shkollë aty ku është një lagje jo dhe aq e pasur. Kudo ka probleme, kudo ka sfida, kudo ka përpjekje. Por në Shqipëri gjithçka, çdo hap përpara, çdo arritje, çdo afrim me Europën përpiqet të zhbëhet me patjetërsinë e mlefit. Sa më shumë luftohet korrupsioni në Shqipëri, aq më shumë hienat e luftës për pushtet u bien daullave të veshëve të shqiptarëve me shkopat e sharjeve të shpifjeve, duke nxitur egërsi, duke nxitur dhunë nga mëngjesi deri në darkë. Dhe duke u bërë shëmbulli më i keq për rinin, shëmbulli më i keq për fëmijët. Ku ka? Hajde ma thoni, ku ka? Në realitet jo, po në cilin film, vatër më çedukuese, më dhunëzitëse, se sa vetë parlamenti, kur deputetët në vënd se të flasin në emër të atyre që duan një qeveri tjetër, duan një qeveri më të mirë, duan një rrugë më të shpejt, drejt qëllimit tonë për bashkët, shajnë me libër shpije orë qastë, ngrenë duart e këmbët, gjuajnë me shishe, djegin karrige, dhe pastaj, mezi presin që të marin zvarë një viktim për ta përdorur, për luftën e tyre të ullët për pushtetë. Ju e dini shumë mirë këtu se fatkeqësit dhe tragedit, vrasjet dhe dhunimet, apo dhe problemi i ekspozimit fëmijëve dhe adoleshentëve ndaj qijeve të botës sotme, përmbytjet e qyteteve, apo zjarret masive nuk ndezin epshet e luftës politike për ditë dhe për javë të tëra. Sado dramatike të jenë këto evente, nuk qoroditet dhe toroliset i gjithë populli kanal në kanal, portal në portal, dhe nuk motivohen protesta partisht maskuara si revolta qytetare, bashkë me gjithë arsenalin e fantazive, shpifjeve dhe sharjeve kundër njerëzve dhe institucioneve të shtetit në këto raste. Prandaj, edhe pjesëmarrja juaj, e të gjithë shqiptarëve të Europës në jetën politike të Shqipërisë, përmes votës, në zgjedhjet e ardhshme, ka rëndësi themelore. Ka rëndësi themelore sepse pavarësisht statusit social, pavarësisht nëse dikush këtu është profesor dhe nëse dikush tjetër është punëtor krau, ju të gjithë keni një horizont mbi jetën dhe mbi botën, mbi vështirësitë e punës dhe sakrificat e suksesit. Një horizont që është një garanci dhe vlerë shtuar për gjykimin e popullit mbi alternativat udhëheqëse të Shqipërisë. Dhe për më tepër, miqtë e mi, ajo që nuk kuptojnë, ata të verbër, cilët afrohen në dyert e takimeve tona,
apo cilët marin, nuk e di se si, një nxitje për të ngritur edhe për të bërtitur, është që Shqipëria sot nuk është e ndarë mes të djathtës dhe të majtës. Shqipëria sot nuk është e ndarë mes socialistës e demokratës në kuptimin e programeve, në kuptimin e ideve, në kuptimin e alternativave apo të skuadrave. Shqipëria sot është e ndarë mes përpjekjes së mundimshme për të bërë më të mirën dhe për të përqafuar të ardhmen që tani më e shohim me sy. Nuk e imaginojmë si një horizont, sepse Europa e Bashkuar është aty disa vite pranë dhe një të shkuare e cila e persekuton shtetin shqiptar. Qysh nga dita e nesërme e krimit të tij, që në 1912-ën dhe që mishërohet sot haptazi në shëmbëlltyrën e armiqve të betuar të drejtësisë dhe shkatruzve të pahepur të çdo ure komunikimi, pajtimi, dialogu mes përfaqësuesve të popullit. Cila është ajo e majtë apo e djathtë? Cila është ajo ndjenjë socialiste, demokrate, antikomuniste apo çfarë doni, e cila justifikon shkeljen me dyja këmbët të çdo kanuni, shkeljen me dyja këmbët të çdo ligji të mësuar nga goja e gjyshërve dhe e stërgjyshërve nën qatin e shpive tona, të çdo sjellje që i ka bërë shqiptarët aq të dallushëm kur vjen fjala për të respektuar tjetrin, kur vjen fjala për të mos zënë vendin që i takon tjetrit, kur vjen fjala për të folur dhe për të lënë tjetrin të flasë. Nuk ka asë djathtë, asë majtë, asë përkasi socialiste, antikomuniste, e çfarë doni ju, që justifikon harbutrin, që justifikon rrugaçrin, që justifikon dhunën verbale dhe që justifikon nxitjen e urrejtjes. Të gjitha këto bashk nuk janë shqiptare. Të gjitha këto bashk nuk janë as majta, as djathta. Të gjitha këto bashk janë një hall i madh. Një hall i madh për shoqërinë tonë, që jo si socialist, jo si demokrat, jo si majt, jo si djat, të gjithë prindrit e këtij vendi që nuk kanë interesa politike duhet bëjnë bashk dhe ta shporrin të hall nga tryezat e tyre. Ta shporrin të hall nga hapësira ku edukohen fëmijët e tyre. Ta shporrin të hall nga korniza e televizorëve që janë bërë si frëngjit e një çmendine, nga ku përcillen vetëm valë negativiteti, urrejtje, dasie, poshtërsie. Nëse ju, shqiptarët e botës lirë, do të merrni pjesë masivisht në zgjedhjet e ardhshme dhe do të shtoni peshën e vendimarrjes suaj shumicës shqiptarëve të Shqipërisë për Shqipërinë 2030, shtet evropian, bashkinë evropian, atëhere po ju them, përballja e ardhshme elektorale nuk do të jetë vetëm vendimtare, po do të jetë përfundimtare. Pa kthim të mundshëm mbrapa për shtetbërjen dhe progresin, për drejtsinë dhe ekonominë. Fitoria jonë zgjedhjeve ardhshme nuk duhet. Dhe unë kam besim që nuk do të jetë fitoria e radhës e një partie ndaj tjerave, po duhet jetë triumfi i një vizioni për botën. Duhet jetë triumfi i një kuptimi për vlerat njerëzore të respektit. Ju e ju qëllon të jetoni në një lagje, të jetoni në një palat, të jetoni balë për balë, e njëri tjetë socialist, e tjetë demokrat, po kur shihni njëri tjetrin, nuk i turreni në fyt, asë nuk e pengoni të shkojnë punë, po përkundrazi, i jepni dorën,
dhe e mbështesni. Kaq, kaq e pamundur është që këtë ta bëjë dhe Shqipëria, që sirohet më në fund nga ky mak që e ndjek pas. Qysh kur Ismail Qemali krijoi qeverinë e parë? Jo, nuk është as pak e pamundur, mjafton që të gjithë shqiptarët e zakonshëm, ata që jetojnë me punë, ata që i rrisin fëmijët me mund, ata që duan për ta më të mirë nesër, ta përzën djallin e dasis nga hapësira që i ndan shtëpitë e tyre dhe të përqafojnë atë alternativë që u jep të gjithë krenare që duan për vete dhe për fëmijët e tyre. Prandaj, fitoria jonë zgjedhshme duhet jetë jo një fitore vendimtare, por një fitore përfundimtare, edhe për opozitën që duhet shliruar nga pengmarrësit dhe nga pengmarrja për hallet e disa udhëheqësve të diskredituar nga historia. Kushdo opozit, kushdo dialog, kushdo proces ballafaqimi, kushdo që kur ulet përballë ekraneve të shikoj pal që debatojnë ashpër, por që nuk sillen si armiq që duan të eliminojnë njëri tjetrin, duhet votoj në zgjedhjet e ardhshme për ta çliruar opozitën nga pengmarrësit dhe për t'ju dhënë lirinë të gjithë atyre që nesër do të duan të qëndrojnë ballë për ballë qeverisë, që të flasin pa qenë të tmerruar se çfarë kove me ujë do t'i bjeri nga balkoni. Po drejtësia dje qa ishte? Qa ishte drejtësia? Ishte pazar. Qa ishte drejta? Mal, shite, blie. Po pandëshkushmëria, atyre me kostuma o me pistolet, qa ishte deri dje? Ishte një shpull në sytet gjithë njerëzve të zakonshëm. Sot, ai realitet është i përmbysur. Sot, Shqipëria pa dinjitet ndërkombëtar dhe pa respekt për drejtësinë dhe barazinë para ligjit i përket historisë. Sot shtetbërja europiane e Shqipërisë hap pas hapi ka sjellë dhe ftesën e Bashkimit Evropian për të ulur në tryezë, për të negociuar dhe për të mbyllur antarësimin tonë në atë familje. Në vetëm një dekadë ne e kemi rritur mbi dy herë gjysmë prodhimin e përgjithshëm kombëtar. Është rritja më e lartë në të gjithë rajonin. Kemi trefishuar pagën minimale dhe po ashtu pagën mesatare në sektorin publik nga 370 euro që e gjetëm, e kemi çuar në 900 euro. Kemi rritur angazhimin punë të forcave të punës nga mpakse 50% në afro 70%. Kemi të parët në rajon edhe për rritjen e prodhimit brendshëm për frymë. E kishim 3.324 euro. Sot e kemi 10.383 euro. Edhe pagat reale në sektorin privat janë rritur dhe janë plotësisht konkurruese me rajonin, sidomos në turizëm dhe ndërtim, janë tërsisht të gjashme me Greqinë dhe shumë afër Italisë. Prandaj dhe unë i them shqiptarëve që punojnë jashtë sot, në turizëm apo ndërtim rreth parë, po dhe atyre që punojnë në tokat e tjerëve, e janë në Shqipëri, jo vetëm që të merrni të ardhura ku e ku më të mira se ato që jepeshin kur ju ikët, por ku paguani shumë më pak taksa se këtu në Britani apo në vendet tjera të pasur të Evropës, ju e dini që është hapë taks, hapë xhep, dhe që në fund të muajit për të rezistuar
shpeshherë duhet bëni dy punë, se nuk mjafton një punë, dhe kohë për familjen, kohë për fëmijët, kohë për shokët, me zi gjeni. Se nuk dua t'ju gërvish plagën e qiellit gri këtu mbi kokë, dimër e verë, që kur del dielli duket si bora kur bie në Tiranë. Dhe çdo shqiptarit Britanisë madhe që e ka lën pas një shtëpi të vjetër, një truall në fshat, i them sot me plot gojen, investo tek ajo shtëpi, investo tek ajo truall, kursimet e tua. Të ardhurat që do marrësh nga ajo truall mund të vazhdosh të rish këtu. Do jenë shumë të larta se të ardhurat që do të mbeten në fund muajit nga dy palë punë këtu. Pikërisht nga Britania e madhe, është kthyer atje në tokën e të parëve malsinë e madhe. Gëzimi, gëzim Olaj, i cili sot mikpret në hotelin e tij në Bogë dhe pastaj në restorantin e tij ca më lart aty te Buni i Baraktarit, turist nga gjithë bota, dimër verë. Pyeteni, si del më mirë llogaria? Ashtu si kundër ju kam thënë më parë, mbas se keni dëgjuar që ne jemi tani në fazën e konsultimit publik për të lançuar paketën e maleve. Paketa e maleve do t'i japë mundësi çdo kujt që e ka një truall, që e ka një shtëpi në malet e Shqipërisë, që të mund të investojë pa pasur vështirësinë e mungesës së tapisë edhe të letrave të tokës. Me një proces shumë të thjeshtë dhe pa taksa, asnjë taksë për 10 vjet, në mënyrë që të ndërtojë ekonomi të re, të shtuar për veten dhe të rrisë ekonominë e zonës nga ku vjen, duke i hapur dyert e mikpritjes përmes një agroturizmi apo duke investuar në çfarëdo lloj linje prodhimi bujqësor. Ju e dini më mirë se të gjithë. Më mirë se të gjithë ata që e shikojnë Anglinë, Francën, Gjermaninë nga televizori apo nga Instagrami, se sa më e vështirë është realitet jeta dhe puna këtu. Por unë ditë ju them gjë, që baticës së gjatë, largimeve nga 1001 arsye, që nuk kanë të bëjnë me ato që thuhen, por janë pjesë e trendit historik të lëvizjeve, si që kanë lëvizur dikur irlandezët, apo si që kanë lëvizur dikur norvegjezët, që ishin ndër më të varfrit e këtij kontinenti dhe sot hynë tek më të pasurit, asaj batice po i afrohet fundi. Dhe koha e zbaticës, koha e uljes ikjeve dhe rritjes së kthimeve po vjen pak e nga pak. Unë dje takova Kristo Papën, një mjek me një karrierë mbreslëndëse deri këtu në Londër, i cili ka dëshirë të kthehet, më tha dua të vit kontriboj për Partinë Socialiste të 2030-s. I thash mendoje mirë se çfarë po vendos, se çfarë po lë mbrapa, sepse mund ndjehesh i zgjënjur. Politika është mision i vështirë për ata që e kuptojnë si shërbim dhe si sakrificë. Nuk kam çfarë mendoj, tha. I kam arritur kthej ato që doja të arrija, tani çdo gjë është përsëritur të re në vendin tim, për vendin tim, po me të gjitha që të ndjehem gjallë, të ndjehem në dispozicion dhe të ndjehem i dobishëm për më shumë se sa kaq sa e mësuar të bëj. Unë jam realisht i inkurajuar që doktor Kristo, po jo vetëm ai, më shumë se 5 dje me vajza, ndërcilët dhe jo pak intelektual, si doktori, jashtë Shqipërisë, në Europë, në Amerikë, deputeti që duam dëshirën të na bashkohen. Ata dhe të gjithë shqiptarët që nuk udhiqen nga mlefi, nuk udhiqen nga
dasia, nuk u dhigje nga revanshi, e din mirë, e din shumë mirë, se pavarësisht të gjitha të metave, pavarësisht gjitha dopsive, pavarësisht gjitha gabimeve, Shqipëria e kësaj faze të historisaj ka vetëm shtetëbërëse, Partinë Socialiste të Shqipërisë. Të tjerat janë dyqane, tezga, tezga të vjetra, tezga të reja, që shesin qylyma fluturus të markës Sude, Rapushi dhe Biu, që ju i mbani mund mirë. Janë po ata, janë sudja me fytyrat ndryshme, sudja e plakur që ulërin nga maja e palatit, apo sudja e re që vjen vërdal duke takuar emigrant dhe duke thot Shqipërinë e bëj unë. Ishte për këta, Shqipëria nuk do e bënte kur reformën drejtësi. Të ishte për këta, Shqipëria nuk do godiste dot kur korrupsionin pa dallim ngjyrash. Dhe kur nuk do shikonin shqiptarët që një ministër apo një politikan i partisë mbështet të merrej nga drejtësia, të hetoj, të gjykoj deri dhe dënoj, sepse kur nuk e kam parë shqiptarët qysh nga krijimi i shtetit shqiptar, një ministër apo një politikan të lidhur me pushtetin e mëparshëm ose aktual që të përgjigjet para drejtësisë. Kur? Nuk po llogarisim këtu ministrat që pushkatonte Enver Hoxha me urdhër. Po flasim për pushtetet ndara dhe po flasim për të zgjedhur nga populli që përpara ligjit janë të barabartë, njësoj si çdo zgjedhje. Të ishte për këta, Shqipëria s'do ulej dot kur, si e barabart në përtryezat dhe forumet më të larta ndërkombëtare. Të ishte për këta, Shqipëria nuk bëj kur histori ndërkombëtare suksesi me rritjen më të lartë turizmit në Europë. Të ishte për këta, Shqipëria nuk e priste dot kur të gjithë Europën në një samit, të pari një histori në Bashkimit Evropian, jashtë Bashkimit Evropian në Tiranë. Ti ishte për këta, Shqipëria se kryeson të kur ose bëhen, dhe ashtë nuk ulej do të kur në tryezën e këshillit sigurimit. Dhe ti ishte për këta, Shqipëria nuk ishte shansë që të mikpriste, si që do të mikpres vitin tjetër, samitin e Komunitetit Politikë Evropian, i cili u bën Britani. I cili u bën Britani këtë vit, dhe si që erdhën në Londër, u dhejsi dhe gjitha demokracive të kontinentit, nga Spanja në Ukrainë, nga Britania në Turqi, do të vinë në Tiranë në gjysmën e parë të vitit ardhshëm. Po kur thonë futëm Shqipërinë në NATO, Shqipërinë në NATO e futën Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ndërkohë që samitin e NATO-s në Shqipëri do ta bëjmë të mundur ne, sepse e bën të mundur Shqipëria që ka fituar besim, ka fituar respekt, ka fituar reputacion ndërkombëtar, dhe të gjithë liderët e NATO-s do të vinë në Shqipëri në vitin 2027, ndërkohë që Shqipëria është nga anëtarët më të reja të NATO-s dhe ka vende anëtare që akoma nuk e kanë mikpritur një samit. Ky është dallimi. Tani, do t'ju lutesha shumë që askusht mos mendoj se unë po ju them që Shqipëria është bërë baçë me lule, se nuk është bërë baçë me lule. Askusht mos mendoj që unë po ju them që në Shqipëri nuk ka probleme, sepse në Shqipëri ka plot probleme. Askusht mos mendoj që edhe në këtë luftë kundër korrupsionit nuk ka gjëra që nuk shkojnë, sepse ka gjëra që nuk shkojnë, si në çdo sektor tjetër. Por ama, ajo që kishim për para një dekade, ishte një Shqipëri mos o Zot, e pa fuqishme.
e raskapitur nga keq qeverisja dhe e parë me sy të shtrëmbur nga gjithë bota. Kjo që kemi sot është një Shqipëri që po rilind vit pas viti, e cila nga një emër i sikletshëm për çdo shqiptar ku i thoshin nga je, është kthyer në një emër krenarie që po fiton për ditë, e për ditë, e për ditë. Një nam të mirë. Dhe një nam të mirë, jo kot, po një nam të mirë fal miliona e miliona njerëzve që vinë e vizitojnë. Jam i bindur që në çdo lagje ku ju jetoni, në çdo vend pune ku shkoni, keni rrethërotu anglez që ju thonë du të shkojnë në Shqipëri për pushime. A mund ta imagjinoni këtë deri disa vite më parë, kurrën e kurrës? Por ajo që mbase sot akoma nuk mund ta imagjinoni, por që ju inkurajoj ta besoni, është se ky ndryshim do të vazhdoj dhe ky ndryshim do të sjellë edhe atë që të gjithë shqiptarët jashtë do të dëshironin, që dëshira për të kthyer të mos jetë thjesht një dëshirë, por të jetë një shtysë e madhe. Dhe përsëris, jo domosdoshmërisht për të ngritur të gjitha plaçkat nga këtu dhe për të ardhur për të jetuar në Shqipëri, por për të pasur dy shtëpi, jo si sot, një shtëpi të lëmpas, shtëpinë e gjyshit, të rënuar, një tokë të lëmpas, djerë ose dikujt që e punon, por për të pasur kudo në Europë, kudo në botë, një shtëpi të denjë, falpunës, dhe për të pasur atje në Shqipëri, një shtëpi të denjë për ëndrën tuaj, për Shqipërinë dhe për ëndrën tuaj, që ata të vegjlit që lindin këtu edhe që flasin shkëlqyshëm anglisht edhe shqip, rropatën si qyrë, rropatën si diu kur filluat flisit anglisht, kur ti merrnin për dore, ti çoni atje, t'ju shohin sy e t'ju thonë, Dad, Mom, I'm proud of you, I'm proud of my country. Prandaj, le ta vazhdojmë së bashku këtë rrugë, të vetëdijshëm për të përpjetat, të vetëdijshëm për gabimet, të vetëdijshëm për të metat, të vetëdijshëm për gjithçka na mungon dhe që duhet ta adresojmë me forcën e bashkuar të mendjes dhe të zemrave dhe ta ndajmë mendjen që flamurin e Skënderbeut dhe Ismail Qemalit, flamurin e të gjithë atyre që i kujtojmë kur vinë ditët e mëdha të festave, flamurin e të gjithë atyre me të cilët krenohemi, flamurin që na bën të këndojmë gjithë bashkë ose mirë me këngë shqiptare kur jemi në stadium, ta vëm të gjithë çdo ditë në zemër, ta mbajmë gjithë çdo ditë në mendje dhe të mos lejojmë askënd që ta uli përsëri poshtë, po së bashku ta ngrem dhe ta rreshtojmë në oborin e shtëpisë së familjes bashkuar europiane. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Tani, si gjithmonë, shokët e mi të armëve thonë, mos merë pytje, por me kushtin që ju të dëshironi dhe të keni durim, unë e një gatshëm të marë edhe pytje nga sala. Ishtë TikTok-un halal, thëtë. Po,
atë po e shohim. Nëse dëshiron bëni pyetje, e di që është diel, e di që ka ardhur dhe ka kalu koha për drek, nuk dua që pastaj të thoni erdhi ai gjatë në lavë pa drek. Kështu që mbase duke parë dhe që s'ka me drejt zell për të bërë pyetje, do më lejoni t'ju falenderoj me shumë mirënjohje që morët rrugën për t'arë deri këtu, sepse vetëm në Shqipëri makina të lege dera për shpisë dhe të nalon këtë dera e çdo dyqani. Këtu është pak më nga të rrume, di shumë mirë, edhe rrugët e Londrës janë shumë të gjata, kështu që ju jam shumë mirë njohës, ju falenderoj shumë, dhe ju siguroj nga zemra që qyshë se falë votës shqiptarve kam hyrë në zyrën e kryeministrit, dhe deri ditën e fundit kur do t'jem në atë zyrë, kur nuk do të tradhtoj askënd që më ka dhënë besimin, dhe nuk diskutohet që kam bërë dhe unë gabimet e mia dhe do bëj dhe unë gabimet të reja, mundësisht jo gabimet vjetra, sepse nuk ka njeri që është i pagabushëm, por t'jeni sigur që kur, asë nuk kam bërë, asë do e bëj dejtën e fundit, fajn që t'ju ha prapa shpina. Falim derit. Ka përfunduar fjala e kryeministrit shqiptar Edi Rama në Londër në sallën ku përmbante këtë fjalim në takimin me diasporën atje, ndërkohë që në këtë moment po takohet edhe me simpatizantë dhe mbështetës të Partisë Socialiste, por edhe vetë kryeministrit Rama. Shohim një sallë të mbushur me shqiptarë që jetojnë në Britaninë e Madhe dhe jo vetëm. Në këtë moment janë qytetarët dhe simpatizantë e Partisë Socialiste që po bëjnë edhe disa fotografi me kryeministrin Rama, ndërkohë ky është momenti i largimit të tij nga salla ku mbahet fjalën e ti, pra në vazhdën e takimeve me diasporën, ishte takimi ti i 5 në Londër, takimi anulluar dyherë, por tashmë me një datë konkrete që u konkretizua ditën e sotme në këtë salë ku ishin mbështetës Partisë Socialiste, simpatizantë, por kishte edhe nga një grup të atyre individëve që protestuan jashtë ambienteve. Do të shohim këtë momente në pamje që servire nga Euronews Albania, se si do të procedohet në daljen e zotit Rama së bashku me grupin dhe kabinetin, disa nga antarët e kabinetit të ti qeveritar, nëse do të kete dhe nga ata protestues që mund të afrohen në afër kryeministrit dhe trupërorëve të tij. Ky është momenti i daljes së tij nga salla ku mbajti fjalën kryeministri Rama në këtë takim të 5 të radhës me diasporën në Britaninë e Madhe. Ndër të tjera, kryeministri Edi Rama e mbylli fjalën e tij ku tha se nuk do të tradhtoj askënd që më ka dhënë besimin. Sigurisht kam bërë gabime, do të bëj edhe gabimet të tjera, por e rëndësishme është që mos të përsëriten gabimet e bërë më parë. Ishte kjo një farë mea culpa që zoti Rama bëri gjatë përmbylljes së fjalës së tij në këtë takim me diasporën, që përfundoi vetëm pak minuta më parë në Londër, ndërkohë pak momente më vonë do të kemi edhe një analizë nga gazetar, nga aktivistë të Shqipërisë për diasporën e lirë, por edhe disa pamje që na kanë ardhur në redaksin e Euronews Albania sa i përket përplasjeve që kanë ndodhur në ambientet e brendshme gjatë kohës kur zoti Rama po mbante fjalën e tij. Kanë qenë individ protestues, kanë qenë antarë të diasporës për Shqipërinë e lirë, antarë të Partisë Demokratike që jetojnë atje, por edhe simpatizantë të pavarur të
dhe qytetarët pavarur në Mbretërinë e Bashkuar që kanë reaguar dhe kanë protestuar. Janë pamje që do t'i servirin vetëm pak minuta më vonë ekranin e Euronews, ndërkohë ka zgjatur për rreth një orë fjala e kryeministit Rama në këtë takim. Ne do të shkëputemi për pak momente në reklamë, ku në pjesën tjetër të programit do ta kemi sërish fokusin tek fjala e Ramës dhe do të bëjmë një analizë të mesazheve që dha ai në fjalën e tij në këtë takim. Të pesë në radhë, por do të çojmë se cili do të jetë edhe destinacioni tjetër i radhës i takimit të kryeministit Rama me diasporën në rang botror. Vetëm pak momente reklama.
Jemi rikthyer sërish në studion e Euronews Albania, ku do të vazhdojmë të analizojmë fjalën e kryeministrit Edi Rama gjatë takimit me diasporën në Londër në Mbretërinë e Bashkuar, ndërkohë që në këto momente kam Erblin Jakun, lektor, gazetar. Faleminderit që jemi ne. Faleminderit. Euronews ditën e sotme të kam bajtur në korrent me gjitha zhvillimet dhe me fjalën e Ramës për ta bërë edhe një analist. Nuk e di sa e ke ndjekur Erblin në fakt fjalën e tij, një fjalë ndryshe nga të tjerat sa i përket kohës që ai foli në podium, por e vuri theksin më shumë se tek vota e diasporës dhe tek motivi sepse ka shkuar atje, tek zhvillimet e fundit në Shqipëri. Një analist paraprake. Po, e vërtet, Alba, është pak një qasje ndryshe e kryeministrit. Mbaj mend në bisedën që kemi pasur bashkë në studio për votën e diasporës pak kohë më parë, e kemi përmendur pikërisht për mendimin tim këtë problematik. Është pak qasje jo shumë pozitive në pikpamjen time, të shkosh të flasësh diasporës në Britani në këtë radhë, për problemet që ka Shqipëria në sensin problemet brendshme të Shqipërisë apo shumë gjëra që ndoshta ata dhe nuk i kuptojnë sepse është jeta e tyre ndryshe. E unë mendoj që nuk do ishte zgjedhja më e mirë e mundshme kjo lloj qasje dhe besoj që kryeministri duhet të kishte folur pak me një gjuhë tjetër diasporës, sidomos asaj të Londrës, për shkak të disa specifikave të caktuara në raport edhe me diasporat e tjera. Dim këtu problemin e emigracionit të palishëm në Britaninë e Madhe etj etj që ai preku në fakt gjatë fjalës së tij, por në pikpamjen time ishte pak fjalë gabuar e ndërtuar në një mënyrë jo të përshtatshme për një audiencë që ndoshta për mendimin tim ishte jo shumë e përgatitur për atë lloj fjalimi. Por pse ku ishte ato gabimet Erblin? Dhe, ja këtu do të dilja. Ne jemi ekspertë komunikimit dhe kuptojmë që në fakt fjalimi që mbahet në Londër me diasporën e Londrës nuk mbahet vetëm për ata që janë në sallë, por mbahet për të dëgjuar ata që janë në Shqipëri, se shikoni diaspora e Londrës ka dalur për të më pritur mua dhe për të dëgjuar këto fjalë nga unë. Pra, si që themi në gjuhën tonë Shqipe, sepse ishte dhe dita alfabetit dje, këj flasim derës të dëgjoj dritarja, apo i flasim dritarës të dëgjoj derës, si është e fjala word shqiptare. Besoj që kryeministri po aplikon pak këtë gjë. Do kisha dashur, personalisht të kisha dëgjuar një evoluim të asaj ides platformës së maleve, politikës së maleve, ideja maleve që ka kryeministri për investimet në zonat rurale. Kryesisht rurale dhe targetuar. Ai tha që është gati paketa e maleve, por sigurisht nuk dha detaje. Mbase do të pres takimet e tjera të diasporës për t'i shpalosur. Po tani unë mendoj që diaspora e Londrës ose diaspora britanisë madhe ishte pikërisht diaspora ku duheshin shpalosur këto detaje nëse ekzistojnë. Përse? Për faktin e përqendrimit të popullatës së veriut apo zonave rurale në Britaninë e Madhe apo është konstatimi i gabuar ky? Kjo është një arsye pa diskutim, sepse një pjesë e madhe e zonës veriore kryesisht Dibër, Kukës, Burrel, Hast, Tropoj, por edhe një pjesë e malësisë madhe gjendën masivisht në Britani, që do të janë potencialisht përfitues të kësaj pakete teorike, por edhe një arsye tjetër është sepse duhet ta pranojmë në pikpamjen time me asnjë njohuri sa kam unë për diasporat në përgjithësi, diaspora shqiptare, ajo Britanisë së Madhe mund të themi pa frikë që është një ndër diasporat financiarisht ndoshta më të mundshme për të investuar në këtë lloj projektesh. Kështu që prandaj them Alba që duhet të ishte një paketa e maleve duhet të ishte pak më e qartë në momentin që kryeministri viziton Britaninë e Madhe. Erblin, mund të ketë edhe një moment tjetër siç procedoi në Greqi, e nisi takimin me diasporën në Athinë, bëri një tur tjetër dhe u rikthye sërish në Selanik. Mbasi do të ketë një moment të dytë kur mund të shkojë në një vend tjetër, lokacion tjetër në Britaninë e Madhe për të shtjelluar më tek këtë paketë. Sigurisht që po, ne jemi vetëm në fillimin e takimeve, fushata e zyrta ishte akoma s'ka filluar, por për partitë politike ka filluar shumë kohë më përpara. Dhe pa tjetër që unë besoj, do kemi një vizit tjetër të kryeministrit dhe të Partisë Socialiste në diaspor, sepse aty pam që ishte realisht gjithë Partia Socialiste, pam kryetar bashkishu, nuk e kuptoj që fari duhet kryetarët bashkive të veriut, shkojnë dhe të bëjnë fushat. Ju kam përkuar datat me pushimet në Britaninë e Madhe, pse bërë si gjithë gazetarët që janë atë mojnë një ditë pushimit të tyre? Dëgjo, nuk është puna sa në atë mojnë ditë në tyre të pushimit, por personalisht më duket shumë e pavend që ata shkojnë dhe mbushin pankarta, më falni, unë lexova një pankartë aty, bashkia dhau idejës.
po çaj duhet bashkia vau idejës se sa njerëz kanë ngelur në vaun e dejës, un më mirë ik dhe argjo para për të bërë ato rrugën, po themi që lidh vaun e dejës me tragedin që shkon në Fiers, në Koman, sepse është shumë e rëndësishme se sa ta shkosh në Londër dhe të takosh njerëz në Londër, ose bindja ta njerëz të vinë të investojnë. Eblin, mund tjetë edhe kjo, që ajo pankart mund tjetë nga individ që janë nga vau idejës, jetojnë atje dhe jo, kanë dashur. Jo, jam dakord, po le të bashkia. Mund të familjar që punoj në bashki. Sërish e gabuar. Okay. Sërish e gabuar. Por, që mos të merim me pikpame personale, këto janë më shumë për humor, për me qenë se ishin edhe disa jo thjesht kryeministri, por gjithë Partia Socialiste në aktivitet dhe shumë mirë bën, sepse jo, ishte zoti Balla që është sigurisht i deleguar i për diasporën, ishte zoti Majko. Po, ishte zoti Krashi. Ka shkëlqyer zoti Majko si drejtues të diasporës. Unë di që pas takimeve të zotit Majko që ka pasur dikur në diasporën e Londrës, janë përndjekur njerëzit nga ambasada shqiptare në Britani, nuk janë ftuar në për takime, vetëm prej takimeve që mbante dikur Majko, sepse nuk e pranonte mendimin ndryshe. Unë di takimet që ka pasur me qytetarë shumë të suksesshëm shqiptarë në Britani, zoti Majko dikur kur ishte drejtues, dhe vetëm për shkak të pyetjeve që janë bërë zotit Majko, ambasada shqiptare asaj kohe i ka futur njerëz në listat e zeza dhe nuk i ftonte më në për takime. Më kupton, komunitetin shqiptar që unë s'mund të them me emra se ata nuk kanë autorizuar, por shqiptar që janë shembull ideal dhe janë shembull krenarie në punët e tyre që bëjnë në Britani, në mënyrën se si janë integruar në Britani, pse vetëm e vetëm se kundështuan zotin Majko dhe i bën pyetje zotit Majko, dhe ish ambasadori asaj kohe, ka pas një qasje komplet prej partijaku dhe duke mos i ftuar më në për takimet. Pra, janë figura që nuk është se kanë lënë në shiet mirë gjatë kohës që kanë drejtuar diasporën. Pra, për, në këtë konteksti e shumë Eblin, është shqetësuese për ty fakti që pam zotin Majko, zotin Balla që e ka për detyrë, zotin Krashi që vjen në fakt, do ta kemi në pak minuta në bisedë së bashku Krashi, në një panel Krashi, të dubluar, pasi kemi qenë një herë sërish bashk. Zoti Krashi, unë e kam përmendur një herë në bisedën, kam përshtypjen me zotin Krashin në Euronews që zoti Krashi është një shembull në fakt në sensin se si kjo parti në pushtet e ka përfshirë deri diku diasporën, por mua zoti Krashi më duk pak i distancuar sot në sensin. Do të kesh momentin ta pyesësh vetëm pak minuta pasi do ta kemi, po dua të dal të kjo më përmendet çështjen e ambasadorit. Ty të shqetëson më shumë se aty ka kryebashkiak, pam zotin Beci që në fakt edhe një video që u shpërndam rëmin e kaluar në TikTok edhe në rrjetet e tjera sociale ishte se përse ai kishte marr pjesë, do të merrte pjesë në këtë takim, apo prezenca e ambasadorëve, cila është më shqetësuese për analizën që bëhet sa i përket eksponentëve të politikës që marrin pjesë në këto takime, fushat, takime me elektoratin apo takime me diasporën. Janë dy pikpamje, Alba, që më doja të ndaja. E para e kam përmendur edhe kur ishte në bisedën bashkë me ty disa kohë më parë, që unë nuk shoh asnjë gjë negative në sensin që ti të shkosh në takimin me kryeministrin pavarësisht nëse ti je mbështet apo s'e mbështet politikën e kryeministrit, sepse si qytetar, them si shqiptar i diasporës, pra ata që shkojnë atje, sepse në fund të ditës është kryeministri i vendit, ka marrë votat për drejtuar vendin dhe ti duhet të shkosh ta dëgjosh çfarë versioni ka për të vënë kryetari i qeverisë në një situatë ideale, nëse të jepet mundësia ti bësh një pyetje, pse jo t'ja bësh një pyetje. Pra nuk e shoh këtu fare si problem. Unë të kërkoj ndjesë të ndërpres disa herë në këtë bisedë, po unë do t'jap mundësinë që ta pyesësh vetë zotin Krashi, pasi në këtë moment e kam një komunikim direkt nga Londra më njëherë pas takimit të Ramës dhe kabinetit të tij që ishte pjesëmarrës me diasporën atje. Krashi, faleminderit që jemi ne. Përshëndetje, shumë faleminderit. Si shkoi ky takim i radhës i zotit Rama me diasporën atje, në një kohë që ftonë në bisedë sërish Jakun dhe do ta bëjmë në formë bashkëbisedimi, por si fillim një analizë të shkurtër. Shkoi shumë bukur, një nga takimet më të mira që kam parë unë natyrshëm që në Londër zoti Rama ka ardhur dhe herë tjera, por kjo ishte hera e parë me një natë parë pjesëmarrje masive, rreth 3000 persona që ishin në sallë, dhe një pjesëmarrje dhe entuziazëm fantastik në fundit. Për mua takimet ose turi diasporës është rëndësishëm për atë që unë e quaj ridimensionimi i marrëdhënies së Shqipërisë, së shtetit shqiptar, por edhe të partive politike, patjetër ata kanë pjesën e tyre, të shoqërisë shqiptare pra me diasporën në tërësi. Aty shumë ishë ndonë dhërë pas një kohë shumë të gjatë, 34 vjeqare, ku qytetarë shqiptarë
patjetër edhe nga Britania e Madhe, nuk kanë patur mundësinë për të votuar, e tash ato e kanë për vitin tjetër. Është një ngjarje e rrallë, është një ngjarje që e përshëndet çdo shqiptar dhe mendoj unë që do të inkurajohen shumë e më shumë shqiptar për të marrë pjesë në procesin zgjedhor të vitit 2025. Mbi të gjitha, është një proces krenarie për Shqipërinë. Natyrisht ne jemi Shqipëri, një vend i vogël, vend ballkanik me të gjitha problemet tona. Ajo që ne kurrë nuk e themi është në fakt që Shqipëria është kanë qenë ato shprehjet e kohës komunizmit, baqe me lule apo shkëm granit, apo nëse çfarë, por ama Shqipëria sot nuk është Shqipëria para 10 viteve, para 20 viteve, para 30 viteve apo para 50 viteve po deshe. Krashi. Do të thotë që do ku shkojnë shqiptarët kanë të drejtë të ose kanë krenari për të shprehur komunizmin e tyre vend. Kam një ndërhyrje të lutem. Erblini ti bën përshtypje apo e shqetëson prezenca e Zotit Majko në këtë takim, ndërkohë lumturon prezenca jote krah personave të ngushtë të qeverisë apo të Partisë Socialiste që ishte në këtë takim. Si e shpjegon ti? Vinin e përshëndes, është pak pyetje e vështirë për mua, Zoti Majko, në vlerësimin tim është një nga ato, besojnë që këtë janë arsye sepse ka ardhur, do të jo për të justifikuar, por për të argumentuar, për të bërë një analizë pse ka ardhur, është drejtues politik në një qark i cili ka një pjesë, një numër domethënës shqiptarë në Britaninë e Madhe, ka parë qarkun e Kuksit, ndërkohë nga ana tjetër Majko është një prej atyre personave i cili në rrafshin edhe personal, themi, ka një raport të caktuar me diasporën. Mos harrojmë që është hera e parë në historinë e shtetit shqiptar që ka qenë ministri i shtetit për çështjet të diasporës. Kështu që në këtë sens e gjetë argumentuar, themi, sepse Zoti Majko ishte në takim. Falenderoj Vinin për faktin që edhe e mendon ashtu si unë, që pjesëmarrja ime këtu do të ishte është shumë pozitive, për arsye se unë jam shqiptar Londrës. E qartë. Ndërkohë, Erblin, sa i përket fjalës Ramës në fund të tij, e mbylli në fakt me një mea culpa, ku tha se unë nuk do të tradhtoj askënd që më ka dhënë besim, dhe nga ana tjetër tha, pranoj që unë kam bërë shumë gabime, por uroj që të mos bëj sërish të njëjtat gabime, se të reja do të bëj. Si e shef këtë lloj mea culpa? Si filli Erblini dhe pastaj Krashi? Personalisht, Alba, nuk është fjalimi i kryeministrit, mua më lanë një shije jashtëzakonshme këtë herë në Londër. Është e vërtet që Ladi e vërmend, ai ka qenë disa herë etj., por është takimi i parë i këtij lloji, duke menduar që u tentua disa herë dhe më në fund u realizua këtë herë, pra do të thotë që ka pas disa tentativa dhe duhet për mendimin tim ta thash në fillim do të ishte ndryshe. Mea culpat janë gjithmonë të mirë se më ardhura në momentin që një politikan, një lider kërkon falje dhe reflekton vërtet. Në rastin e kryeministrit nuk e di ku është reflektimi dhe nuk e di ku është në sensin e asaj që çfarë do shojmë më, u bën 3 mandate, mandati 4. Unë si qytetar do pyesa më të drejtë, zotri ke 3, ke 1 dekadë tashmë që drejton vendin, 3 mandate, nëse unë mendoj, jo zoti Rama, po kushdo që do kishte qenë kryeminist, nëse do ta kishte dashur vërtet për përfshirjen e diasporës në proceset vendimtarë, siç është votimi, do ta kishte realizuar. Nuk mund të lësh për të kaluar ligjet ti 6 muaj përpara zgjedhjeve. Është absurde. Ladi mund ta justifikoj politikisht, por unë po ta them që moralisht është komplet e pa drejtë dhe e pa justifikueshme. Një pamje tjetër që PS-ja, po themi ose zoti Rama, e ka përfshirë diasporën indirekt, duke marrë zotin Krashi nga diaspora dhe duke bërë deputet në Shqipëri. Pra kjo është një çështje pozitive dhe unë këtu e vërtet e vlerësoj si çështje pozitive, por faljes mas 3 mandateve për mua është pak absurde, sepse është një shprehje që thotë çdo krahasim çalon se s'ka se si të krahasohen dy gjëra në kohë dhe në dimensione të ndryshme, por këtu tashmë kemi një kryeminist që krahasojmë vetëm me vetveten, sepse ka qenë aq e largët koha që dikush tjetër ka drejtuar qeverinë saqë nuk ka më vlerë kërkimi faljes dhe nuk mundet që të vazhdojmë në një pafundësi me këtë gjë. Për mua politikanët duhet të reflektojnë më shumë sa të kërkojnë falje, dhe kur reflektim do të thotë që të bësh ndërhyrjen e duhur dhe të ofrosh produktin e duhur, imazhin e duhur dhe filozofinë e duhur për të drejtuar vendin në mënyrë urgjente, sepse
nuk është se Partia Socialiste nuk i ka kapacitetet, nuk është se votuesit shqiptarë se kanë votuar, pra se u bën tashmë gjithë këto kohë, por për mua është e pamjaftueshme. Gjithsesi, Trashi, mos është pak i një anshëm, pak demokrat Erblini apo gaboj unë? Erblini ka të drejtën e tij. Natyrisht, edhe kjo është në fakt dhe një nga linjat e bisedës ose të fjalës së zotit Rama përsa i takon debatimit, përsa i takon ndarjes së opinioneve të ndryshme, por Shqipëria është e përbashkët. Në lidhje me atë që ta vini pak më përpara përsa i takon votës, unë absolutisht as nuk marr mendimin që të justifikoj politikën shqiptare për vonesën 34 vjeçare përsa i takon votës së diasporës, por si thot populli, më mirë vonë se asnjëherë. Krejt mirë dhe jam krejt dakord ndaj krejtësisht njëti në vendim përsa të akon faktit që 6 muajt e fundit ose vitin e fundit kujtojnë për të rishikuar qoftë ligjin për zgjedhjet, por edhe gjërat të tjera, shka e bën pastaj të vështirë, me gjitha të. Thënë gjitha këto, unë mendoj që për gjatë 4 viteve të fundit, të legislaturës fundit pra, ku unë jam deputet i parlamentit, vrej me shumë knajsi që i është kushtuar një ko edhe substancë e madhe përse atakon çështjeve të diasporës jo thjesht në konceptin e të drejtës së votës nga vendi ku ata punojnë edhe jetojnë. Përse atakon atyre sentimenteve të zotit Rama, unë mendoj që janë është qasje shumë perëndimore, qasje sidomos britanike që pranon themetat, pranon gabimet dhe natyrisht që edhe mua më bëri përshtypje kur tha që gabime kam bërë, të bëj prapë, po shpresoj të mund të sjellë tjetra gjëra, sepse ideja është që njeriu duhet të mësojë nga gabimet që bën dhe të mos i përsërisë dy herë. Këtu besoj që e kishte fjalën ai. Megjithatë, kjo është ndarje ose ky është dallimi midis politikanëve perëndimor dhe politikanëve të tjerë. Nuk po i jap konotacione gjeografike të tjerëve që mendojnë që gjithmonë kanë drejt, gjithmonë kanë mirë, edhe kur e kanë përfaqe të zezë. Për shembull, një nga gjërat që mua më bën sot që të mos jemi kënaqur është fakti që disa bashkëdetarë tanët kishin dalë rreth 30 veta, 40 veta nuk e di, dhe duke vënë në siklet, themi, edhe autoritetet policore britanike, sepse patjetër që kur ka protest, ata janë detyruar për të mbajtur rendin dhe për të mbajtur qetësi, ndërkohë unë do të kisha po të ndryhte pak Erblini. Doja të ndryhja pak Muradi. Unë do të kisha falendëruar, të lutem vetëm ta mbaroj, ta kryej, të lutem. Do të kisha falendëruar fort sikur të kishin ardhur në sallë dhe të silleshin si qytetar krejt normale dhe të bënin pyetje ose të ngrinin shqetësime në sallë. Por jo bërtitje se tani më vjen keq vini, por kush e ka të drejtën asnjëri nga ata që flet, kush, askush, nuk e ka të drejtën që të më thotë mua hajdut, që të më thotë mua i korruptuar. Por them mua dikujt tjetër, sepse këto janë gjëra që e vërteton gjykata, ka Ramos, procese përmes të cilat ama nuk ka asgjë të keqe. Krashi, jam e bindur unë si gazetare, por edhe Erblini si jo të lutem, Erblini si kolegu imi që termi i korruptuar nuk të drejtohet kurrë ty. Jo, dakord, faleminderit. Por e kam dhe për të tjerët në sensin që po qëse nuk është e vërtetuar, nuk mund të thuash korruptuar. Është këtë normale. Unë jam një prej atyre i cili para 5 vitesh në takimin e kryelidhit të opozitës sa asaj kohe me komunitetin shqiptar kam qenë në sallë dhe i kam bërë dy pyetje zotërisë. Pra nuk ka asgjë të keq, mua kurrë nuk më shkonte në mendje që të organizoj 5 veta ose 50 veta për të përtitur, ti je i paafti, i pazot, apo ti je hajdut, e ti je kriminel. Erblin, kisha një koment? Dy pika, po, dy ndërhyrje shumë të shkurtra. E para, të lutem, mos të kapim me numrat, në sensin që i 3.000 ishin brenda, 30 ishin jashtë. Është gratë ke papar, për mua e bëjnë vetëm ata që duan manipulojnë madhësinë vërtet të eventit, duke u fokusuar tek numrat. Mbaj mend sa herë bëhen takimet në Tiranë, 100.000 veta në sheshin Skënderbej, 250.000 në Tereza. Pra nuk dua të ndalim me numrat sepse janë të parancishëm, janë të parancishëm. Personalisht kam dyshime, a ishin 3.000 dhe në sallë, bashkë me këta që kanë ardhur nga Shqipëria, po është nuk ka vlerë, nuk ka rëndësi kjo pjesa. Tjetra, pak fjalia që përmendë zoti Krashi në sensin i vun sikletë dhe policinë britanike. Jo më jo se vën sikletë fare. Ata pra të punën aty, kanë parë protesta më të dhunshme, më të padhunshme, pra është krejt procedurë normale. Unë mbaj mend kur erdhi George Bush në Shqipëri, në gjithë botën shoqëroi me protesta, në Shqipëri u prit shumë mirë. Është krejt normale që çdo lider, çdo shteti, çdo komuniteti
të pritet me protesta në një vend. Nuk ka si lloj problemi këtu. Pra nuk duhet të jetë shqetësuese fare, dhe për mua është diçka krejt normale dhe besoj që edhe kryeministri duhet ta kishte marr pak më shumë sportivitet. Më shqetësoj pak që ministri pikrisht me këtë fjalim, pra fjalimin që një grup të verbrish, tani mos e anatemo komunitetin e atyre që nuk shikojnë për arsye të ndryshme, sepse nuk ka lidhje. Pra, ishte në këtë lloj Erblin, një grup të verbrish, të nxitur nga të verbërit në Tiranë, kishin marrë librin e shtëpisë dhe flisnin këtu. Kjo ishte paktën në këtë lloj forme u artikulua zoti Rama. Rama mund të ketë të drejtë, ose ndoshta mund ta kenë sharë ata aty dhe fjalori i përdorur mund të ketë qenë ofendues për atë apo për familjen e tij, ndoshta edhe prandaj ka përmendur këtë element në hyrjen e tij. Por që për mua si protest nuk ishte fare problem. Do të isha shumë në rregull Ladi edhe në takimin që kishte Partia Demokratike të kishte protest. Është krejt normale, më, nuk ka problem këtu. Edhe ai grupi pati dhe incident në sallë Erblin. Po. Jo, të lutem Alba, nuk është incident tani. Incident në sallë unë do ta quaja në qoftë se një protestues shkon dhe i hedh një kovë me boj kryeministit në fjalim. Ky është incident. Pse ti vërtet nga karrigja jote? Hajdini, pra e sinqert, të krashi, të cilët pra duhet të ndajmë pak, të lutem. Pra nuk për mua nuk është incident. Por, u kam një pytje për zotin Krashi, sa veta i drejtu në pytje kryeministrit në këtë takim? Askush, për arsye se nuk... Nuk ishin dëshirë, a i e bëri pytjen, kush do të flasë? Por ndosha kjo grupimi, me të drejtë zotin Krashi e tha, në basë të këtyre këta njerëzit, po të mos cilëshin ashtu, mund të ishte dhe në fjala, por mua nuk më sigur në askush që aty mund të bëndë njëri pytje. Dhe për mua, pra gjithë grupimi që ishte aty, jo zoti Krashi, gjithë grupimi që ishte aty, duhet të kishin bërë një pyetje kryeministrit. Shiko, të lutem se po luajmë pak me fjalën. Pra, askush nuk e ndalon të dikë, ju për shembull, ose dikë tjetër për të bërë një pyetje. Bile ishte kërkesa e hapur për të bërë pyetje, njerëzit e panë të arsyeshme për të mos bërë pyetje, dhe kjo nuk do të thotë që po të kishin, pra nuk është e vërtetë ai thoni ju që sikur të kishte qenë dikush nga ata vlezet apo motrat tona që ishin për jashtë, që nuk donin, domethënë që të jenë pjesë e takimit, por do të jenë pjesë e kundër takimit, dhe të lutem do të them një gjë të shkurtër. A imagjinon dot sikur në Shqipëri të vi kryeministri britanik, edhe të ketë një pal britanik që e mbështesin, që e presin, dhe një pal britanik që e kundërshtojnë. Se nuk është paralelizëm i saktë ai që bëtë ju, midis George Bushit, kur vinte në Shqipëri, se George Bushi zbëri kusht kundër protest për George për vizitën e tij në Shqipëri, apo jo. Pra nuk ishte një pjesë amerikanësh që ishin me të, themi, dhe një pjesë amerikanësh që ishin kundër. E thën kjo nuk do thotë që të gjithë amerikanët që kanë qenë në Shqipëri në atë kohë kanë menduar krejtësisht njësoj si zoti Bush nga pikpamja politike. Në këtë sens e kam unë, pa unë protestën e kam gjë më të shenjtë. Protesta është gjë më normale që njerëzit mund të bëjnë. Dhe absolutisht është e drejta e gjithkujt për të protestuar. Bile, ndo të dish, sot, unë kam para gjitha ta njerës të cilët me mirësjellje më thoshin, a mund të hymë ne, sepse s'na lini si jemi demokrat. Jo, më s'ka problem, a i është shqiptar. Merë biletën, pa lek, se mos në dalë në fjallë pas e që e biletët me lek, edhe hymë, jo, jo, dhe sori. Pa tjetë që njështë të nështronë ati kontrolit të security që e ka vendi ku për takimi, po për me gjitha të vinin. Unë mendoj që është rëndësishme që ky është një takim pozitiv, ishte një takim shumë i mirë, ashtu sikurse ishte edhe takimi, edhe po bie dakord, nuk po hynë në numrave. Tu kanë qenë 3000, ti kanë qenë 300, nuk po hynë atë. Por po të siguroj që në sallë kanë qenë të paktën 3000 veta, sepse di shumë mirë që kapaciteti total i sallës është 3500 dhe ka qenë vetëm një cep i vogël i pambushur plot. Kështu që minimalisht 3000 veta kanë ardhur. Tani unë nuk hy tek ata dhe nuk e di përveç se vetes time që kam ardhur nga Shqipëria, por jam edhe britanik, siç e dini ju, unë nuk e di se sa të tjerë kanë ardhur nga Shqipëria, po mendoj që numri është shumë i kufizuar. Edhe për arsye objektive. Jo, këtë nuk ta pranoj dot profesionalisht si gazetar. Nuk mund ta pranoj që një deputet i Kuvendit të Shqipërisë më thotë që unë nuk e di numrin. Mjafton unë personalisht si gazetar, Tirana është e vogël, unë pash në sallë të paktën 15 veta që unë i njoh personalisht. Ka ardhur nga Shqipëria dhe kanë ardhur për këtë gjë. Të lutem, vetëm nga sa pash unë sa fokuson te kamera. Tani,
Nuk po llogarisë as ministrat, as kryetarët e bashkive, por nuk është qëllim. Më fal, kryetarin e bashkisë Lezhë pash aty. Ju nuk e njihni? Jo, jo, patjetër që e njoh. Shikoj, a mund të them diçka për kryetarët e bashkive? Për mua, më beso Vladi, të lutem. Nuk ka vlerë. Jam dakord, nuk ka problem. Mbase duhet të vinë, sepse do angazhojnë komunitetin, është arsye tim, okay. Por mos ma mohoni të thoni që nuk kishte. Pra, por nuk ka vlerë kjo gjëja. Le të merremi për mua, më pak më shumë me thelbin. Nuk e thash. Me mesazhet e fjalimit, me mesazhet e kryeministrit. Për shembull, mua nuk më pëlqeu fare se Alba ndoshta ta ndryshova pak skaletën. Pa problem. Nuk më pëlqeu fare mënyra se si kryeministri preferoi të nisë takimin me shqiptarët e ardhur me gomona. Ne kemi shqiptarë të jashtëzakonshëm në Britani që janë të shkëlqyer, kanë fëmijë, po themi brezit 2 që janë ose brezit 3 që vërtet na bëjnë krenar dhe kanë arritur pozicione shumë të larta. Ladi e kupton shumë mirë ku dua të dal, sepse sentimenti në Britani dhe ne do ta shikojmë sot mas ditë që do shkojnë mediat britanike dhe si do hapet nesër Daily Mail edhe The Sun edhe gjithë tjerat, pse nuk mundet me gjithë respektin, unë i kuptoj vështirësitë e gjithë shqiptarëve, nuk mundet të glorifikojmë ne njerëz që disi kanë shkelur ligjet britanike dhe ligjet europiane, po themi për të futur aty. E përmendi shoferin e makinës që e kishte sjell, që kishte shkuar me kamion. Ti në mënyrë ndoshta pa dashje, duke promovuar dhe je duke nxitur ndoshta disi një rrugë që nuk është e duhur. Ti privatisht falenderoje dhe kanë ka raste të jashtëzakonshme dhe unë i njoh, kanë arritur shumë biznese shumë të mira, të pastra, të pakompromentuar etj etj. Por jo në këtë takim të parë, kaq simbolik, kaq publik dhe të merresh me këto elementet shqiptare të suksesshëm që kanë ardhur përmes gomonëve. Se ne nesër do të përfundojmë gazeta prap shqiptar të gomonëve. Kjo mua më shqetëson dhe kjo është shqetëson më beso të komunitetin Erblin, atje se çfarë do të mbaj edhe pak në bisedë më vonë vetëm një fjali të fundit nga zoti Krashi që se di që ka angazhime të tjera. Po. Jo, ajo që do thoshe unë, është dhe çështje, po ma mirë kuptoh fjalën, ne kam kuptuar në kret pozitive vini, është dhe çështje thjesht, në fund të fundit është fakt që shumë shqiptarë, sidomos përgjatë viteve nga 97 dhe nga 2000, pra që përfshin dy periudha shumë të pakëndshme, shumë të vështira, në fakt për ne si kom, kam parasysh katraurën e 1997 në Shqipëri dhe luftën e spastrimit etnik, përpjekjes për shpastim etik në Kosovë, janë dy periudha që kanë nxitur largimin më të madh të shqiptarëve drejt Britanisë madhe. Dhe fakti është që një pjesë e madhe e tyre, asun asun nuk kemi gjendje që të vendosim shifra ose përqindje, por një pjesë e madhe e tyre kanë arë në përmes rrugëve ilegale, rrugëve që ishin të hapura për njerëzit në atë kohë. Është çështje këndvështrimi pastaj, ashtu e ka parë. Një ndërhyrje para se të më ikë Ladi, o Ladi, të lutem. Unë do kisha preferuar dhe do e kisha pranuar që fjalimi kryeministit të hapej me zotin Lavdrim Krashi, si ne si partia e parë që kemi marrë një deputet nga diaspora e Londrës dhe prej 4 vitesh shërben në parlamentin e Shqipërisë. Erblin mos fol më, lëre këtu, lëre këtu. Por vetëm sa kosovarë, të lutëm, o Ladi, a e kupton, ne kemi bërë një gabim, bëja një mesaj, pa dashje, ne kemi shkuar dhe jemi deklaruar kosovarë. Erblin, Krashi, javën që vjen do juftoj në studio për ta zgjeruar këtë bisedë, dua atë prononcimin e fundit nga Krashi që ta mbyll, ndërsa Erblin kam dhe dua dhe një koment për një çështje tjetër. Po. Me shumë kënaqësi, është, unë ndihem shumë i kënaqur sot, jam një shqiptar i gëzuar, shqiptar i veshur me kuqezi, ky është një takim përveç se për te takimit politik, ishte një takim nëntorit për shqiptarët që do të thotë i festave të nëntorit, të ditës çlirimit, por edhe të shpallëve së pavarësisë Shqipërisë. Dhe kjo bëri atmosferën shumë bukur. Mund të them edhe diçka të fundit, të gjithë stafi i angazhuar këtu që ishte me qindra, kreta anglez ose britanik, të impresionuar në mënyrë superlative me aktivitetin. Krashi, nëse do të zgjasur superlativën për organizimin, do vazhdoj prapë pjaku dhe do zgjasim të bisedë gjithë ditën. Unë falenderoj shumë për kohën, ditë të mbarë. Shumë falenderit Vini, shumë falenderit Alba. Falenderoj dhe ty. Nuk e di nëse në këtë momente e kam edhe Adem Markun që ka qenë ditën e sotme në protest, pasi në redaksin e Euronews kanë bërritur
jo video të incidenteve, sa edhe një individ që ka humbur ndjenjat brenda ambienteve, ku po mbaje fjala e Zotit Rama. Nuk e di, këtu është momenti i parë në fakt kur është protestuesi i parë që ka reaguar dhe këtë video e kishte redaksia Euronews. Ndërkohë ka edhe një video tjetër po tek grupi jon. Ndërkohë, hajde me numrin atë shitu tregoj fytyrat. Kush ishin ata që të kanë godit? Janë jashtë çunat e shtrirë. Këto janë momentet, besoj po i ndjek edhe Erblini. Këto janë pasojat e qeverisë. Ja si ka thënë që fakti, protesti pozori nga Shqipëria, po i bën edhe në Angli, i bën në Barrel. Ok, këtë janë pamje që mund t'i kemi si simbulim, ndërkohë një koment të fundit nga Erblini për të situatë nëse do të prononcohet, janë pamje që vinë në redaksin e Euronews, ku në këtë loj incidenti shohim dhe një individ. Është trishtuese, Alba, është trishtuese, sepse, dhe më thënë, me gjithë aspektin pozitiv të komenteve të Ladit dhe të qasjes të takimit të kryeministrit, se në fundër ditës ne kemi thënë është kryeministri i Vendit dhe bën takime me shqiptarët, është trishtuese kur shikon këto pamje dhe këta njerëz të disi të dhunuar me sa perceptohet nga videot, nga njerëz që ne se kuptojmë kush janë, unë nuk mund të komentoj më shumë se ka që në të di asa dhe fanat e incidenteve dhe asgjë. Erblin, të falenderoj shumë për kohën ditën e sot me në këtë të djelë në Mbretërinë Bashkuar. Faleminderit. Faleminderit shumë. Ndërko, vetëm pak minuta do të marrë nga zoti Ademarku që na është bashkuar ditën e sotme në këtë protest. Dua vetëm një detaj në lidhje me individin që ishte në gjendje jo të mirë shëndetësore, ishte protestues, ishte individ që ishte brenda ambienteve ku po mbaje fjala zotit Rama? Ishte disa nga ata ishte në pjesë protestës, por që janë bashkuar dhe brenda, dhe thjesht kanë bërë thirrjet Rama ik, dhe janë goditur nga persona të cilët ka qenë brënda, për shemull kanë dhe pamjet të personat të cilët kanë goditur, që kjo është një turp, nëse mund të themi. Po më thua që individin në Barrel, që po e drejtojnë drejt ambulancës, është i goditur? Po, është i goditur. Okay. është i goditur, madje edhe me sendet forta, me sa unë kam informacion, dhe mund të shofësh vetë, nuk është vetëm e personi cili është goditur në agendje dhe është lënë në agendje kritike, por ke edhe 2-3 persona të tjerë që janë të shtrirë, janë atë shtypur, nuk i ka kapur kamera sepse policia nuk të linte që të afroheshe. Ka, me sa informacione kam unë, janë goditur dhe fëmijë të vegjël, ka qenë një djalë 3 vjeç, mos gaboj. Është goditur pak absurde për ta thënë, uroj mos jetë vërtet kjo që po më thua. Është vërtet sepse po dëgjoja dhe po shifja dhe pamjet nga një televizion tjetër dhe është vërtet, është e konfirmuar. E qartë, unë falenderoj. Kemi video me figurë dhe ju falenderoj dhe juve, unë thjesht dua të bëj një thirrje bashkëtarëve. Nuk është e hijshme kjo që pam sot, sepse e vërtet ka ardhur kryeministri i Shqipërisë, por sot është prezantuar si kryetari i Partisë Socialiste, dhe nuk është gjë e mirë që neve të dalim para medjave botërore si persona që s'duam njëri tjetrin. E qartë, po, një pasqyrë tjetër që në base nuk duam ta japim tek të tjerët. Të falenderoj shumë për ditën e sotme që ke qenë në dispozicion të logos e Euronews dhe me videot që kanë bërritur nga ju në redaksin e Euronews. Faleminderit. Ndërkohë kalojmë në një zhvillim të momenteve të fundit ku është zbardhur vrasja e biznesmenit Eduard Reçi në Tiranë. Gazetari Euronews Albania Eni Ferhati mëson se biznesmeni i ndërtimit është vrarë me plumb në kokë nga një efektiv policie me detyrë, oficeri policisë gjyqësore. Dy persona janë arrestuar vëllëzër me njëri tjetrin, njëri prej tyre oficeri policisë gjyqësore te komisariati numër 2 në kryeqytet. Ky dyshohet se është qitësi. Ndërkohë që shkak është bërë konflikti për një pallat që viktima Eduard Reçi do të ndërtonte aty në zonë për të cilën dy autorët nuk kanë qenë dakord, pasi kanë një godinë biznes fare pranë vendit të ngjarjes. Në pranga kanë rënë vëllezërit Florian dhe Shkëlqim Duka, ku i fundit oficer i policisë gjyqësore. Ecim te policia ka përgënjeshtruar pretendimet se në vrasjen e 14 vjeçarit Martin Cani ka disa ditë më parë që ka ndodhur pranë shkollës Fanoli
është implikuar një autori dytë veç të miturit me iniciale ML tashmë i arrestuar. Policia e shtetit vëren se burime të caktuara janë angazhuar në një fushat mediatike dezinformimi lidhur me vrasjen e 14 vjeçarit nga një bashkëmoshatar i tij në një distancë rreth 200 metra nga shkolla Fanoli në kryeqytet. Policia e shtetit disponon dëshmi të personave të përfshirë në konflikt dhe pamje filmike në afërsi të vendit të ngjarjes, ku ka ndodhur tragjedia dhe në kushtet e ndalimit ligjor për publikimin e tyre, informon në opinionin publik se nga hetimet e deritanishme nuk implikohet një autor i dytë i përfshirë në këtë ngjarje, thuhet në njoftimin e plot të policisë së shtetit. Për lajmet më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota mund të shkarkoni aplikacionin e Euronews.al në App Store dhe Google Play. Bashkë ndajemi këtu për të ritakuar sërish nesër në orën 11:30. Deri atëherë, bashkë mirëpafshim.